Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Sot është e mërkurë, data 6 mars dhe bashkë do të jemi deri në orën 12 të mesditës për përcjellje të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të shkojmë në Durrës. Ka patur ngjarje jo fort të këndshme ditën e djeshme në qytetin e Durrësit dhe për na dhënë detaje rreth tyre, un kam në një lidhje direkte gazetaren Vali Shulfyçi. Vali, mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Durrësi. Mirëmëngjes. Unë ndodhem pikërisht në qendër të qytetit bregdetar, aty ku pas drekën e djeshme ndodhi një ngjarje e rëndë, në fakt sepse ishte produkti një akti dhune fizike midis dy personave, një 39 vjeçare nga Shijaku dhe një vajze nga Venezuela 22 vjeç, e cila ka ardhur në vendin tonë për të punuar në valën e shumë ardhjeve të tjera nga vende të ndryshme të botës. Ndërkohë që hetimet janë përqendruar se çfarë bënte kjo vajzë këtu, pasi dyshohet se pikërisht në godinën ku ndodhi ngjarja, për t'ju kthyer pak ngjarjes, vajza ra pikërisht mbi tendat e lokalit që ndodhet pas meje. Është pema që e pengon në fakt dhe nuk kemi shumë pamje. Kamerat e sigurisë nuk kanë mundur të fiksojnë nëse vajza është shtyrë dhe ka rënë pikërisht, sepse përballë nuk ka godinë tjetër bizneset të tjera, apo ajo është hedhur, ka përqyrë përmakët dhe është hedhur në tendat e lokalit për t'ju shmangur dhunës fizike, e cila po acarohej mes saj dhe 39 vjeçarit nga Shijaku. Cila ishte lidhja që kishte 39 vjeçari, Vali, me 22 vjeçarin nga Venezuela? Akoma është e paqartë dhe pikërisht kjo po hetohet, pasi policia ka qenë shumë hermetike në dhënien e detajeve në lidhje me këtë ngjarje, madje e ka konsideruar si një konflikt fizik për motive të dobta dhe të dy kanë përfunduar me dëmtime të lehta në spital ku kanë marrë ndihmën e parë dhe më pas janë larguar. Por hetimet kanë nisur pas këtij incidenti dhe ndërhyrjes së shërbimit zjarfikës, e cila që e domosdoshme për të zbritur vajzën nga tendat e lokalit, është vënë re se disa vajzat të tjera që ndodheshin pikërisht me 22 vjeçaren nga Venezuela, kanë tentuar të largohen nga godina ku qëndronin bashkë me të. Dyshohet se kemi të bëjmë me një mundësi për ushtrim dhe shfrytëzim prostitucioni dhe akoma nuk dihet roli i 39 vjeçarit, nëse ishte tutori i tyre apo një klient i rastësishëm. Pritet në zhvillime të reja në lidhje me ngjarjen. Ke mësuar diçka nga burimet e tua rreth dëshmive që kanë dhënë në polici 39 vjeçari dhe 22 vjeçarja? Të dy janë shmangur këti fakti, pra nuk kanë prenuar që të kenë lidhje që të qojnë hetimin drejt kësaj piste, pra drejt një vepre penale e cila dënohet nga legjislacioni unë shqiptar. Me gjitha të pritet sërish që të meren dëshmit të tjera edhe nga vajzat të cilat jetonin bashk me 22 vjeçaren, pikërisht në godinën që është pas me, është një godinë 4 katëshe, në të cilën jepen dhoma dhe apartamente me qëra për të interesuarit. E kuptoj, Vali, ndërkohë që do doja të dija nëse janë të ndaluar të dy, apo po jetojnë në gjendje të lirë? Asë njëri për tyre nuk është... Pra, kanë dhënë dëshmit, kanë dhënë dëshmit? Pasi... Po. Kanë dhënë dëshmit e më pas janë larguar. Të pak të ndërë në këto momente... Deri në këto momente nuk kemi ndalim të tyre, pra nuk ka një masë nga policia, priten orët në vazhdim për të kuptuar më shumë rreth masave që do të marrë policia nbi këtë çështje, por kuptohet që duhet të jenë dëshmit dhe provat për të mbështetur një masë të tillë. Do të kalojmë në një ngjarje vërtet të rëndë që ka ndodhur orët e vona të mbrëmjes së djeshme, bëhet fjalë për një vajzë 3 vjeçare e cila aksidentalisht ka rënë nga balkoni i katit të 7. Mund na japësh disa detaje në lidhje me këtë ngjarje vërtet të rëndë? Ka qenë një pakujdesi e prindërve? Në fakt është vërtet një ngjarje e rëndë.
është mosha 3-vjeçare lidhet edhe me këtë pakujdesi të prindërve për ta mbajtur në mbikëqyrje një fëmijë 3-vjeçar i cili është shumë i lëvizshëm, mjaft kurioz për të parë, për të eksperimentuar me ecjen, me ngjitjen. Dhe në rrethana të tilla duket se ka ndodhur edhe ngjarje natës së kaluar rreth orës 8 të mbrëmjes në zonën e plazhit në Iliria, ku ndodhi dhe fatkeqësia. Vajza 3-vjeçare ra nga kati i 7 dhe ka psuar dëme të rënda. Fillimisht është dërguar me urgjencë në spitalin e Durrësit, por gjendja e saj ka qenë vërtet e rëndë dhe më pas është vlerësuar nga mjekët për ta dërguar drejt Tiranës në spitalin e traumës, ku vajza vazhdon të ndodhet, ndërkohë që si është gjendja e saj? Se rënjet nga lartësia të fëmijëve është e rëndë dhe kuptohet, është një lartësi e konsiderueshme për të shkaktuar dëme të shumta, ndërkohë që duhet thënë se rënjet nga lartësia të fëmijëve nuk kanë qenë të rralla. Ndaj kërkojnë edhe mbikëqyrjen e prindërve, kujdesin e vazhdueshëm, veçanërisht kur jetojnë në kate të larta. Marrja e masave mbrojtëse, sipas specialistëve, është e domosdoshme kur kanë fëmijë të mitur dhe jetojnë në kate të larta të pallateve, të godinave shumë kaqe tashmë. Le të shpresojmë që gjendja e 3-vjeçares të përmirësohet sa më shpejt, sepse kemi të bëjmë vërtet me një ngjarje të rëndë që ka tronditur jo vetëm familjarët e 3-vjeçares, por gjithë opinionin publik. Ndërkohë, gjithë këto ditë ne kemi komunikuar bashkë vali për një ngjarje tjetër të rëndë të ndodhur rreth një muaj më parë në Shëna Vlash, pikërisht bëhet fjalë për vrasjen e Pëllumb Metës. Her pas here na ke dhënë informacione mjaft me vlerë në lidhje me ecurinë e hetimeve. Ka të reja, kemi detajet e tjera për të ndarë me publikun? Dje më the që fëmijët kanë kërkuar të takoj nënën e tyre, por prokuroria ja ka ndaluar takimin me nënën. Nuk është se e ndalon prokuroria, por është një procedurë që respektohet dhe duhet të respektohet, është e përgjithshme. Nëna mund t'i çojë ushqime, veshje, por nuk mund t'i takoj fëmijët. Të katërt janë nën hetim për të njëjtën ngjarje kriminale që ndodhi më 10 shkurt në Shëna Vlash të Durrësit, dhe siç e thatë edhe ju, pak ditë më pas mbushen një muaj nga ndarja nga jeta në mënyrë makabre 49-vjeçarit Pëllumb Meta, ndërkohë që hetimet vazhdojnë. Nga kontaktet dhe mundësitë që kam pasur për të vjel informacion në lidhje me këtë ngjarje, bie pista e një lidhje jashtë martesore të viktimës, e cila mund të ketë rënduar situatën në familje. Gjë që është diskutuar shpesh këto ditë. Nuk ka asnjë. Ditët e fundit është nxjerrë si pistë, por nga grupi hetimor thuhet se deri më tani nuk ka prova, dëshmi që e vërtetojnë këtë dhe krijojnë rrethana rënduese apo lehtësuese në lidhje me ndërmarrjen kryerjen e këtij krimi të rënd. Por që pista kryesore deri në këtë momente është ajo e vrasjes për të përfituar nga pasuria, pra për të përfituar nga shitja e tokës pista familjes. Pista kryesore mbetet ajo e dhunës në familje. Është një akt i ndërmarrë në një presion dhune, por edhe pista e pasurisë vazhdon të hetohet në mënyrë intensive, që pas shfaqjes së mbishkrimit në murin e brendshëm të kasollës. Është bërë një ekspertizë se kur është bërë ky, kur është realizuar ky shkrim? Pra, është shkruar pas vrasjes 49-vjeçarit apo ka ekzistuar edhe më parë aty? Në momentin që u zbulua krimi nga policia, pikërisht më 22 shkurt, nuk ka pasur asnjë mbishkrim në muret e kasollës. Ai është bërë ditët e fundit, 3-4 ditët e fundit, dhe policia ka marrë DNA nga persona të tretë. Pra, nuk ka qenë pra, në vendin e ngjarjes për ta kryer. Nuk është Hysen Meta që e ka shkruar. Ka marrë DNA. Nuk është Hysen Meta. Jo, sigurisht që nuk mund të jetë ai. Është dikush që ka dashur ta orientoj policinë, grupin hetimor edhe drejt një piste të re, me sa duket, dhe po hetohet edhe se kush e ka shkruar këtë
fjali që i drejtohet Enit si një milioner me 1 milion euro. Po, si që kemi parë. Pritët të zbardet edhe kjo pisë, por... Atere, mund të themi që ka dhe një bashkëpunëtor tjetër jashtë familjes që ndoshta po e orienton gabim edhe prokurorin për të hetuar drejt kësaj piste? Sepse deri tani është janë përjashtuar disa pista. Pra është përjashtuar pista e parë për cilën u hetua, ajo e incestit. Pas ekspertizave të kryera rezultoi që nuk ishte abuzim seksual. Ju më thatë pak më parë që nuk ka patur asnjë lidhje jashtë martesore të plumb metës. Ndërkohë që mbetet ende e paqartë nga dëshmitë deri tanishme dhe hetimet. Ndërkohë mbetet nga dëshmitë dhe provat e deri tanishme nuk rezulton që ai të ketë pasur një lidhje jashtë martesore, që të ketë cënuar marrëdhëniet emotive apo dashurore mes me bashkëshorten dhe që ajo më pas të ketë ndikuar në një frym aspekt të mirë brenda familjes, por grupi hetimori qëndron faktit se atë që dhe vetë të arrestuar, të fëmijët të arrestuar, por edhe bashkëshortja e kanë raportuar në mënyrë të vazhdueshme, ka qenë ushtrimi i dhunës, nuk bëhet fjalë për një dhunë fizike të vazhdueshme, por për një dhunë psikologjike, që babai autoritar ka ushtruar ndaj tyre dhe që e ka rënduar te masë gjendjen e tyre në vazhdimsi për të arritur në ka patur dëshmi të tjera, ka patur dëshmi të tjera nga dëshmi të tjera nga familjarët e plumb metës, pra nga vëllai, motrat, duke qenë se përpara se të ndodhte kjo ngjarje e rënd, raportet nuk është se kanë qenë shumë të afërta. Dhe si që kanë dëshmuar familjarët e pëllumetës, ka qenë pikërisht bashkëshortja që ka krijuar këtë distancë. Ata tashmë janë shprehur edhe publikisht në media në lidhje me rezervat e tyre dhe dyshimet e tyre dhe është pikërisht Blerina Meta, personi që ata akuzojnë si autore apo organizatore të këtij krimi. Dëshmit kanë betur aty, ata i kanë qëndruar vazhdimisht kësaj linja, ndërkohë që fëmijët kanë marrë përsi për autorsin dhe bashkëpunimin me tyre dhe përjashtojnë nënën e tyre nga ky krimi i rënd. Dhe mbetet fakti që vajza 19 vjeçare, vajza e vogël e familjes, vazhdon të insistoj se është ajo që e ka kryer krimin, ndërkohë që grupi hetimor i qëndron bindje se është djali i madh. Me gjithë ato hetimet vazhdojnë dhe presim periudën në vazhdim për të kuptuar më shumë nëse do të ketë ndryshime. Vali, për mos të mbajtur shumë, mbrëmja publikuar edhe pamjet kur dy djemt e familjes kanë zhvendosur makinën e të atit pasi kanë kryer aktin e rënd, pra pasi kanë ekzekutuar të atin. Do të provat që jam ndërkohë që fillimisht është deklaruar se ka qenë pikërisht vajza Ygerta Meta që e ka zhvendosur makinën. Po, dhe në fakt është pyetur edhe vajza në atë kohë nëse i jepte makinës, u tha që nuk i jepte, por në fakt të tre fëmijët e pëllumbetës mund të japin makinës të drejtojnë një automjet. Por nga verifikimet e bëra me një herë nga kamerat e sigurisë, u vure se ka qënë Hyseni, a i që ka zhvendosur automjetin e të atit drejt sektorit të Rinia, drejt zonës pishave aty dhe ka brektisur aty, ndërkohë i vëllai me një automjet të marrë nga një mik i ti, e ka marrë më pas dhe ka kësyrë në banes, dhe të dy janë kësyrë qëtësisht në banes. Madje, ka qënë vetë Hyseni si pas grupit hetimor që ka njoftuar policin, se personat të ndryshëm e kanë parë makinën e të jatit në zonën e sektorit të Rinia dhe më pas është manipuluar gjithë mjetja të ku është. Të falenderoj shumë. Pikërisht. Të falenderoj shumë, Vali, për të gjitha detajet që ndave me ne. Prej disa ditësh e nisim transmetimin me Vali Qyrfyçin për shkak të ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur këto ditë në qytetin e Durrësit. Ne do të shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi vetëm pas disa sekondash sërish në Breaking.
Do të shkojmë në këto momente në Athinë, atje na pret gazetari Artur Bibe për të na dhënë detaje në lidhje me dënimin e Fredi Belerit ditën e djeshme nga gjykata e posaçme dhe reagimet që ka patur në Greqi. Përshëndetje, mirë se vjen në Breaking, Artur. Atëherë, Fredi Beleri, kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Himarës, është dënuar me 2 vjet burgim ditën e djeshme nga gjykata e posaçme. Pavarësisht kontestimeve të avokatëve të Fredi Belerit, vendimi është marrë, por ndërkohë nga ana tjetër ka patur edhe reagime të shumta, sidomos nga zyrtarë të shtetit grek. A mund të më thuash se si është përcjellë ky lajm atje? Si është komentuar? Po, Fiori, të shumta nuk mund të quajmë, kemi një reagim të vakët, do ta thoja unë, nga Ministria e Jashtme Greke, ishte normale, sepse është një vendim gjykate dhe në çdo rast është taktik diplomatike që vendimet e gjykatave të mos komentohen shumë, por të kërkohen në kanale të tjera mënyra se si të zbuten gjërat dhe si të ristartohet dialogu. Ka patur një reagim nga ish-kryeministri Samaras, i cili është i njohur për qëndrimet dhe opinionet e tij ekstremisht kundër vendeve të rajonit, kryesisht edhe për çështjen e Maqedonisë së Veriut, edhe për çështjet e Shqipërisë, por edhe për reagimet e tij sa herë që qeveria greke tenton të komunikojë me palën turke për të zgjidhur problemet që kanë mes dy vendeve. Pra, ekstremi i djathtë i demokracisë së re, pikërisht ai grup i cili ka mbështetur çështjen kauzën Beleri, është pikërisht ai që ka reaguar. Janë disa kryetarë dhe ish-kryetarë të silogjeve të Vorio e Pirit, ata që kanë reaguar. Nuk kemi pothuajse asnjë reagim nga e majta, e cila fillimisht nuk ka dashur të ngatrohet dhe më vonë ka quajtur një çështje të brendshme të drejtësisë shqiptare. Përsa i përket çështjes Beleri, është fundi një makthi. Pala greke tani më është e fokusuar në atë çfarë do të bëhet më pas, dhe pikërisht në atë çfarë do të bëhet më pas duhet të ulet. Në shtrata e topi është në topën. Pra, më lejo të ndërpres pak, Artur, më lejo të ndërpres vetëm fare pak. Pra, me këtë reagim që ju e konsideruat si të vakët nga Ministria e Jashtme Greke, besoj se mbyllet kapitulli për Belerin? Nuk do të ketë reagimet të tjera? Nuk do të... Nuk do të ndodhë asgjë? Jo, në fakt, qeveria greke... Çfarë kemi bërë dhe çfarë na shton, sepse e kemi thënë atë që do të komunikojmë dhe shumë herë është në avans të zhvillimeve. Qeveria greke nuk mund të komentonte një vendim gjykate. Ishte pa diskutueshme, nuk mund të diskutojë aq më tepër për një gjykatë si GKK-ja, e cila është investuar dhe mbështetur fuqimisht nga partneret tanë, jo vetëm amerikan, por edhe të evropian, të cilët kanë investuar para, logjistik dhe mbi të gjitha mbështetje politike për ndërtimin e mekanizmit të drejtësisë së pavarur. Kështu që nuk mund të kishte një asnjë koment, aq më tepër kur Brukseli në të gjitha nivelet, Berlini, Parisi dhe Shëbat, në të gjitha nivelet kanë quajtur çështjen një çështje të brendshme të drejtësisë shqiptare dhe nuk mund të kishte asnjë interferencë nga asnjë vend tjetër, me atë kanë kritikuar qendrimin e Greqisë për dëshirën apo për vendimin e saj për të vënë veto në çështjet e integrimit të Shqipërisë. Pikërisht ku duat të ndalen, e kemi diskutuar edhe më herët, Artur, është çështja e vetos. Ndodhi në dhjetor, ndërkohë unë të kam bërë një pyetje edhe më herët, mund të ndodhë që edhe me Shqipërinë të përsëritet varianti i Maqedonisë? Jo, nuk do të ndodhë. Kjo jam shumë i bindur për këtë gjë, pikërisht sepse mesazhet e palës greke tani më aq më tepër që çështja mbaroi, mbaroi gjykimi, kështu që objeksionet e palës greke nuk ishin për çështjen si themel. Objeksionet e palës greke ishin Përse zoti Beleri nuk lejohet të betohet? Ky ishte objeksioni i palës greke dhe madje në kontaktin e fundit që unë personalisht pata në Ministrinë e Jashtme me ministrin dhe me krerët politik të kësaj ministrie, na tha shumë qartë që është një çështje të cilën ne nuk mund të ndryjmë nëse do të dënohet apo jo, por është çështje parimesh bazë e të drejtës evropiane që ky person, pavarësisht origjinës së tij, pavarësisht emrit të tij, ky person duhet të betohet dhe pastaj drejtësia vazhdoi punën e saj. Këtu do të ndalemi, Fiori, pikërisht tani topi është në fushën e zotit Rama, sepse zoti Rama duhet të interpretojë rastin, nuk kemi një precedent të ngjashëm, nuk kemi asnjë precedent analog, kështu që zoti Rama duhet të vendosë me ekipin e tij, duhet të vendosë nëse zoti Beleri do t'i lejohet të betohet.
personalisht besoj që duhet të lejohet të betoj, sepse çështja tani është mbaruar gjykimi dhe tani zoti Belair mund të bëjë një kërkesë për të lejuar betimin dhe me që quhet i dënuar, sepse ai nuk mund të shkarkohet nëse nuk është betuar. Kështu që e kuptoj. Do kemi një ngërsh, kemi një ngërsh konstitucional të cilin nuk e zgjidh dot askush, me përjashtim të rastit që zoti Belair duhet të kërkojë tani një leje të re, e kërkon nga drejtoria e burgjeve tani, e cila tani e ka ajo përsi për zotin Belair dhe jo spaku tashmë. Duhet pra zoti Belair të bëjë një kërkesë për të betuar, natyrisht do t'i lejohet, nuk mund të pengohet zoti Belair tani më të betohet, të caktohet një person të cilin ai do ta caktojë për të qenë administrator ose zëvendësues i tij në krye të bashkisë së Imazit, dhe zoti Belair të vazhdojë procesin gjyqësor në shkallën e dytë, ndërsa bashkia të vazhdoj të drejtohet nga koalicioni dhe nga ekipi i zotit Belair. Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Po ashtu, pikërisht doja të theksoja që pala greke këtë kërkoj dje, me përjashtim të pjesës të dënimit i cili u quaj dizanalog dhe i ashpër, pjesa e dytë e deklaratës dhe ishe shumë e rëndësishme kjo dhe mjafton që ne duhet ta themi dhe prandaj themi, insistojmë që duhet të lexuar me kujdes. Pjesa e dytë e deklaratës ishte fokusuar pikërisht përse në zyrën e kryetarit të bashkisë në Imar është kandidati që ka humbur dhe jo një pjesëtar i stafit të zotit Belair. Ktu do fokusohet betejë, andaj edhe zoti Goro, por edhe kryeministri ynë dashmë duhet të tregojnë të matur politikisht për t'i hapur rrugë. Shtensionimi dhe shtensionimi i situatës vjen nga lejimi i betimit të zotit Belair, i cili duhet vazhdojë të për ta çuar këtë skenar të mundshëm deri në fund. Kë mendon se do të zgjedh Belairin në rast se do të betohet për të zëvendësuar, pra për të kryer funksionin e kryetarit të bashkisë për aq kohë sa ai është në izolim? Kush konsiderohet si krau i djathtit? Ta quajmë të mirë. Sepse mund të lindë edhe një konflikt tjetër. Po, për ta çuar skenarin deri në fund, po themi. Që ta çojmë skenarin fund thash, varianti i parë është që zoti Rama duhet vendos çfarë do bëjë në radhë parë. Dhe besoj që zoti Rama është shumë i madh politikisht të mos gabojë në këtë rast. Ta zëm se do të betohet. Zoti Belair, që ta mbyllim çështën, do të thonë zoti Belair personalisht ka mbaruar çështja e tij politike, ka mbaruar në krye të bashkisë së Imazit. Nuk diskutohet më që zoti Belair të vazhdojë të drejtojë. Të paktën në interpretimin tim që i bëj kushtetutës. Tani zoti Goro ka një staf nga këshilltarët e tij, mund të zgjedh një nga këshilltarët e tij, sepse normalisht nuk lejohet i emëruar zëvendësuesi i tij. Pra nuk mund të parashutohet dikush. Nuk e pengon kushtetuta, por nuk do të ketë autoritetin normal që ta bëjë këtë, sepse do të kthehet bumerang. Është pikërisht pa pjesa në të cilën zoti Rama tentoi të caktoi një administrator dhe pala greke tha, "Jo, nuk mund të jetë askush që nuk është i votuar." Kështu që zoti Belair do ta zgjidhë pasuesin e tij detyruar nga stafi i këshilltarëve të tij të cilët kanë në bashki. Pastaj procesi vazhdon dhe nëse zoti Rama vendos ta shkarkoj, tash është çështje interpretimesh, zoti Rama vendos ta shkarkoj, atëherë i hapet rrugë zgjedhjeve të parashikueshme në bashkinë e Imazit. Pastaj do vendosë Omonia me aleatët e saj, se kush do të jetë në krye të koalicionit të Omonis, dhe nga ana tjetër Partia Socialiste do të vendosë nëse do të zbresë një kandidat. Besoj nuk do ta ketë një kandidat, pikërisht për të shtensionuar situatën, dhe do të pranoj një opsion i cili flitet, ka filluar flitet tani më në për koridorit e Ministrisë Jashtme Greqi, të pranoj një opsion me një dakordsi nga dy palët që tjetë dikush jo person politik, një manager i mirë, me përjardhje nga zona, ka shumë gazetar, ka shumë analist, ka shumë njerëz që administrator biznesi që mund ta marrin përsi për këtë, në mënyrë që të dy palët të ulin tensione fjori, sepse kemi 9 muaj dhe kusur, të cilët kusurin, ta kthejmë në gjuhën popullore, po e heqin dy vendet, dy popujt dhe proceset integrimit të Shqipërisë si edhe marrëveshje dy palësh. Kemi 9 muaj që jemi të ngrirë në akull, pikërisht sepse është një çështje e cila njëra palë i bie gosht dhe tjetra po i bie pat kojt. Kështu që më në fund erdhi momenti zoti Belair të vazhdojë procedurën e tij në gjykat, të vazhdojë dhe të drejtohet bashkia nga ata persona të cilët kanë marrë votën tani më. Edhe një pyetje të fundit. Do doja të dija, ka një reagim, le të themi, zyrtar nga gazeta greke e cila publikoi ditën e djeshme, ditën par dje, dy ditë më parë, më dëgjon? Do doja të dija, ka një reagim nga gazeta greke e cila publikoi lajmin e rrem në lidhje me drejtuesen e gjykatës së posaçme, zonjën Irena Gjoka?
Në fakt, është pak për humor, sepse askush nuk e besonte që një gazetë kalibrit të Anea do të arrinte të publikonte kaq fake news në faqet e saj. Historia është kështu, fjalë. Dhe e kemi hetuar dhe jemi marrë për herë të parë, ndoshta gjithë ekipi Top Channel këtu ka bërë një punë të shkëlqyer dhe mundëm ta zbardhim brenda pak orëve. Në radhë të parë, tani ka marrë një lajm të cilin e kanë marrë nga një tweet, sipas jo zyrtarisht komentit gazetës, sepse unë komunikova me gazetën dhe nuk dinin të thoshin se ku e kanë gjetur këtë informacion, por jo zyrtarisht ky informacion u ka mbritur nga një tweet nga Shqipëria. Dikush, një politikan ose një ish politikan i lartë nga Shqipëria, ka patur një tweet ose një informacion, të cilën në një mënyrë apo një tjetër e ka dërguar në Greqi, një gazetari i gazetës e ka marrë, ose një bashkëpunëtor i gazetës, sepse gjithë stafi ju ne ulëm dhe i bërëm një analizë tekstit. Teksti nuk është shkruar nga një gazetar, është shkruar nga një person që është njohës i çështjeve, por nuk është gazetar. Nuk ka gjuha e përdorur në tekst, nuk është gazetareske. Pastaj ne komunikuam me drejtorinë e përgjithshme. Pra lajmi është ky që ka qenë pikërisht një shqiptar që e ka përhapur këtë tweet. Ka ardhur nga Shqipëria, ka ardhur nga Shqipëria, fatkeqësisht Fiori, akoma dhe një herë, politika shqiptare me fotografohet zoti Berisha, arriti dhe njëherë të interferoj dhe të tërheqë zvar marrëdhënie dypashe, pikërisht për të shpëtuar veten e tij nga gjykimi zonjës Gjoka. Ky person nxori një fake news dhe tentoi të angarkonte njerëzve të zotit Beleri, të cilët nuk ishin lidhje me këtë rast, dhe vlen të përmendet që nuk e komentuan rastin pikërisht me përjashtim të avokatit të tij, i cili s'mund të bënte ndryshe. Gjithë stafi e kuptuan që ky ishte një fake news, madje veç Tanea dhe Inë, që është pjesë e një grupi mediatik, janë të pjesë të njëjtit grup mediatik, asnjë gazetë tjetër nuk u mor si rrezikshme lajm pikërisht, sepse e morën vesh, u zbulua që ishte një fake news dhe nuk ishte e vërtetuar. Për të konfirmuar atë që ne po themi, Fiori, unë komunikova personalisht me drejtorinë e kufirit në drejtorinë e përgjithshme të policisë greke. Mu tha tekstualisht: nuk ekziston, nuk ka ekzistuar dhe nuk është deri në këtë moment që ne po flasim emri zonjës Irena Gjoka në sistemin e policisë greke. Nuk ka patur kur dhe nuk është deri në këtë moment. Nëse do ketë nesër, ta ne nuk e dim këtë gjë. Po flasim për këtë moment. Gjithsesi, nga që sistemi ne nuk e dim, të gjitha nuk e dim, i kemi vite dhe pavarësisht kësaj, mësojmë çdo ditë gjëra të reja. Pavarësisht se sistemi i kontrollit qendror, i cili komunikon dhe me autoritetet evropiane, nuk e ka emrin në fjalë apo emra të ngjashëm apo diçka të tillë që i afrohet personit në fjalë, në çdo drejtori të qarkut kanë një kompjuter i cili ka databazin e atij qarku. Dhe kështu nisëm dhe komunikuam me të gjithë drejtoritë e qarkeve në Greqi, 14 drejtorit të policisë, komunikuam një nga një. Dhe në të gjitha emri i zonjës Gjoka nuk ekziston. Nuk ekziston. Në asnjë mbi emër të saj. Nuk ekziston. Në fund fare, që ta mbyllim çështjen pikërisht, sepse na u duk dhe çuditshme, në Greqi ka tre lloj deportimesh. Deportimi i parë mund të vendoset në një pikë kufitare nga polici në momentin që ti tenton të hysh, për një arsye që të cilin polici në pikën e hyrjes, pra komandanti postës në pikën e hyrjes që ti hyn, mund të vlerësoj që nuk të lejon të hysh në një pikë kufitare. Ai ka të drejtë deri në një vit të pezulloj hyrjen e një personi pa një vendim gjykate. Gjithë pjesa tjetër e deportimit duhet të ketë një vendim gjykate dhe janë tre lloj pra deportimesh. Një vjeçar të cilin mund ta imponoj komandanti pikës kufitare pa vendim gjykate, dhe pasaj dy mënyrat e tjera të deportimit janë 5 vjet dhe i përjetshëm, që do thotë e sjaruam edhe ditën e djeshme këtë për falsifikim. Po, dhe i dyti vendim është i përjetshëm. Gjithsesi, duke lënë me një anë këto sqarimet procedurale, lajmi është që zonja Irena Gjoka nuk është e akuzuar, nuk është e dënuar, nuk është deportuar asnjëherë nga shteti grek dhe nuk ka patur asnjëherë një çështje penale ndaj saj. Pra, e gjitha ajo që është publikuar në gazetën Tanea ka qenë një fake news. Okay. Dhe për ta mbyllur këtë Fiori, insistuam në drejtorinë e policisë së Janinës, e cila është pika kryesore dhe kontrollon shumicën e doganave me Shqipërinë, të bëhet një verifikim i fundit, dhe drejtuesi kufirit në policinë, në drejtorinë e Epirit,
vendosi që të caktoj policët në, që kanë arkivin e kësaj drejtorie, dhe për 24 ora afërsisht, dy policë hapën të gjithë regjistrat manual. Aty pra ku mund të shkruaj dhe ky pendim. Duhet ta mbyllim, jemi në kufit të kohës. Një vjeçar. Dhe aty nuk ishte asnjë, kështu që u mbyll çështja, është një fake news. Madje drejtuesi i lartë policisë greke na than që nëse zonja në fjalë bën një kërkesë zyrtare apo autoritetet shqiptare, pra nëpërmjet ambasadës shqiptare këtu, bën një kërkesë zyrtare, ne do t'u japim një shkencë se zonja mund ta përdori atë për të kërkuar dëshpërblimet, nëse ajo vendos që ta çojë çështjen në gjykat. Gjithsesi është një çështje e mbyllur, një fake news i cili vazhdon, është në klimën dhe në atmosferën e atyre lajmeve të rreme të cilat tentojnë të krijojnë dansim mes dy vendeve. Fjori, ndaj duhet të jenë të dy krahat e politikës, si greke dhe shqiptare, do të jenë tepër të kujdesshme dhe të mos japin arsye ekstremizmëve për të helmuar edhe më tej klimën mes dy vendeve. Fjori. Të falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe për punën e lavdërueshme që keni bërë dje si ekip. Artur, ndërkohë që në këto momente jam në pritje të një lidhjeje me gazetaren tonë në Lezhë, Brigjilda Deda, rreth atentatit të pak minuta më parë në qytetin e Lezhës, ku 54 vjeçari agron Puka, i cili po lëviste me makinë, është qelluar me armë zjarri. Dyshohet se pista kryesore e hetimeve ka të bëjë me një konflikt të pak ditëve më parë, por për të tjera detaje presim të lidhemi me Brigjilda Dedën në qytetin e Lezhës. Bëhet fjalë, siç e thashë pak më parë, për 54 vjeçarin agron Puka. Të shtënat nuk i rezikuan jetën vetëm agron Pukës, por edhe kalimtarve të rastit. Mirë mëngjes, Brigjilda. Mirë mëngjes, Fiore. A mund na japësh detaje rreth kësaj ngjarje të pak minutave më parë? Ashtu si që bën me dje edhe policia e Lezhës, ngjarja ka ndodhur rreth orës 8 të mëngjesit, pikërisht në rril, në një fshat të Lezhës, ashtu si që mund të duket edhe nga pamjet, ngjarja ka ndodhur pra një shkolle 9 vjeçare, ku 54 vjeçari ka qenë në momentin që ka lënë fëmijët në shkollë, është kthyer për të drejtuar automjetit të tij, si që duket nga pamjet një Audi, dhe në momentin që është futur në makinë, dyshohet se kanë qenë 4 persona së bashku dhe njëri ka dalë nga makina dhe kanë qelluar drejti me armë tip Kalashnikov, dyshohet paraprakisht, si thon edhe burime, dhe menjëherë 54 vjeçari është dërguar në urgjencën e spitalit të Lezhës nga një person i cili ka qenë në vend ngjarje. 54 vjeçari fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën pasi ka marrë vetëm një plagë në krah dhe aktualisht, siç e theksova, ndodhet në spitalin e Lezhës ku po merr edhe trajtimin e duhur mjekësor. Burime thonë se duket se autorët kanë qenë në pritje në fakt të agron Pukës, ku siç e theksova pas momentit që kalon fëmijët në shkollë është drejtuar auto mjetit të tij dhe menjëherë kanë qelluar drejt tij dhe janë larguar. Policia po punon për të bërë të mundur identifikimin e autorëve, po ashtu edhe nga cila anë janë larguar. Janë marrë disa kamera sigurie në zonë, pak më tutje vendit të ngjarjes ndodhet edhe një karburant ku ka kamera sigurie dhe mund të shihen edhe lëvizjet e katër autorëve, të cilët dyshohet se kanë qenë duke lëvizur me një automjet me xhama të zinë. Po ashtu burime nga policia thonë se 54 vjeçari nuk ka precedent të mëparshëm penal. Ai punonte në një stall baktish në zonën e Balldrenit. Po ashtu do themi që shkolla 9 vjeçare është mbyllur, pra nuk ka patur mësim sot pasi ngjarja ka ndodhur pikërisht në momentin që fëmijët kanë qenë duke u drejtuar shkollës dhe janë terrorizuar, por në fakt do themi që është rrezikuar edhe jeta e personave të tjerë pasi ka qenë një zonë ku ka patur mjaft lëvizje pasi është orari teksa dërgojnë fëmijët në shkollë, por edhe përballë shkollës ndodhet edhe kisha katolike e Rilës. Të falenderoj shumë për detajet që ndave me ne, Brigjild. Faleminderit për lidhjen. Publicitet. Jemi rikthyer në Breaking. Gazetaria Afrodita Maliqi nga Kosova do të jetë me mua në një lidhje direkte për të diskutuar pikërisht rreth zhvillimeve të fundit në Kosovë. Mirë mëngjes dhe mirë se vjen në Breaking, Afrodit. Mirë mëngjes dhe juve.
Do ta nisim me lajmin që duket se ka bërë xhiron e rrjetit ditën e djeshme, ai që ka të bëjë me deklaratën e deputetes së vetëvendosjes zonjës Mimoza Kusari Lila, e cila ka thënë se një sulm tjetër serb në Kosovë është i mundshëm dhe madje shtoi se vazhdimisht po dalin fakte për synimet destabilizuese të Serbisë. Zonja Lila ka vijuar duke thënë se ekziston një përgjim i bisedës mes Radojčić dhe Vučić me një plan të ri për të sulmuar Kosovën. Po, Fjore, e lexova atje deklaratën e Mimozës që kishte dhënë për një televizion në Shqipëri. Po, nuk është e çuditshme kur gjë që Vučić dhe Radojčić të përgatisin ndonjë plan të ri për me ataku Kosovën, sepse ne kemi thënë vazhdimisht që Kosova rrezikohet nga ndonjë sulm i mundshëm i llojit të Bajnsës, por nuk rrezikohet nga një konflikt i hapur siç ka qenë në vitin 1999. Por ajo që mund të them është që forcat e policisë së Kosovës dhe forcat e KFOR-it kanë shtuar masat atje dhe situata nuk është që nuk është nën kontroll në veri, do me thonë për çdo ditë atje policia Kosovës vazhdimisht bën kontrole, vazhdimisht gjen armatim, vazhdimisht gjen mjete që nuk të ndaluara, por nuk do të thotë kjo që nuk mundet me pas, po e përsëris edhe njëherë një sulm të llojit të Bajnsës. Kusari këtë nuk e ka thënë në Kosovë, do të thonë unë lexova çka kishte thënë atje. Ndoshta edhe për faktin se me thonë mediat e Kosovës i gjuën asaj për shkak të incizimeve që asaj vetë i ka ndalë që ka pas me pjesëtar të listës serbska dhe ku përmendet edhe Radojčić që ka qenë edhe njëri kryesor i listës në prapavi i listës serbska. Nuk është folë më herët për atë përgjim, nështë ta nëse këta kanë përgjimin nuk e di pse nuk e pas kanë publiku, sepse partia vetëvendosje me nxi spret me pas këso lajme në dorë dhe me i bo publike dhe me i këthy në favorin e vetë se që ne i kemi zonë përgjimit, pak është e çuditshme kjo, dhe më thamë pse nuk e ka thënë Kosovë dhe pse nuk është dala i përgjim, por si të qoftë policia dhe KFOR-i jonë atje, jonë vigilant për situatën, ashtu si qimë edhe ne vigilant, sepse atje mund të ketë vazhdimisht ndonjë sulmë, siç edhe po ndonë nga njerë kër kemi djegje të vetura, ose gjuën ndonjë bombe vogël, sa për me majtë situatën, pezull që në qytetarët dhe politika me thonë kështu që atje është gjithçka në regull. Jo, atje nuk është gjithçka në regull. Pra situata është brisht në veri të Kosovës. Është në brisht, po është normale sepse atje po tentohet me pas edhe zgjedhje, organet komunale e dim se si veprojmë ka kryetarë komuna shqiptarë që aty në nuk ju përshtatën për vetë fatin se jonë zgjedhë, pavarësisht që jonë zgjedhë në zgjedhje të regull, në mënyrë të regull me gjithatë legitimiteti politik është diskutabil, kështu që po e përsëris atje mund të ketë vazhdimisht sulme të vogla sa për me majtë situatën pezull që më thanë se jo atje nuk është gjithçka në rregull dhe ja këtu jemi ne. Gjithsesi, nëse deklarata e zonjës Kusari Lila është e vërtet, pra ekziston realisht një bisedë e tillë, kjo tregon që Radojčić vazhdon të jetë në aksion, vazhdon të jetë aktiv dhe vazhdon planin e tij për të krijuar destabilitet së bashku me Vučićin në Kosovë. Ja, ja, kjo është shumë e vërtet se Radojčić është aktiv, ne e pa vetëm para pak ditësh dulën disa video në mënyrën se si ai brutalisht sillen nga një ish kryetari një komune të veriu atje, dhe më thonë, a, jështë aktiv, a, nuk ke mahen, sepse a, nuk mundet realisht edhe mu pajtu që nuk e ka ma atë që ka pasë kërësot. Në kontrol, pikërisht. Influencën edhe. Ja kanë marë vilën, nuk e ka influencën, nuk mundet me hynë Kosovë, është shumë normale sa i ka me të ndu gjithësësi me bëti qka që me destabilizu situatën. Është kjo, nuk është diqka lajmë i ri që e ka thonë Kusari. Por, përsëris që nuk duhet me marë si shqetsim të madhë, sepse të deklaratat
e qeverisë të partisë vetë vendosje, se jemi para një luftë të re, jemi para një konflikti të ri, po e shqetësojnë qytetarin të në Kosovë. Dhe më thonë, këtu do të me pas pak se si dhomë deklarata, si dhomë lajmet se që pëndohë, sepse po i frigojnë investitorët. Për hapet panik, po? Po për hapet panik, dhe pas taj qytetarët pëjtojnë vazhdimisht e më panik se që do të ndohë, sepse kur thotë dikur që është në qeveri, që konsiderohet që i di mirë situatën atje, i di mirë rrethonat politike, i di mirë dhe ato qka si dimë ne, atër është pak e pritshme për qytetarit se qfar mundët të ndodhë. Ndërkohë që Kurti, kryeministri i Kosovës, është shprehur se kërcënimet nga Serbia do duhet që ta shtynë në Bashkimin Evropian për të afruar më shumë me Kosovën. Madje ka thënë se Bashkimin Evropian dhe NATO-ja duhet i përgjigjen me antarësim Kosovës. Po, është e vërtet, për të janë deklarimet të Kurtit. Do më thonë, këtë është diçka tjetër që ka deklaron Kurti, edhe këtë është diçka tjetër që ka deklarojnë ndërkombëtarët e Bashkimit Evropian. Kurti, me dëgju Kurti, na bëhemi sa antarët NATO-s, antarët Këshillit të Sigurimit, antarët Bashkimit Evropian, do më thonë, antarësojmë në gjithë instancat relevante me rëndësi në botë. Por, ajo që po thonë ata është jetërsan, ata po thonë që Kurti nuk po zbaton marveqet dhe me sjelet e Kurtit, Kosova nuk mundet me pas dritje nivellin ndërkomtare, ose me pas qasin e organizata ndërkomtare. Dje ishte lajqak në Kosovë, edhe në pytjen sa do tjetë Kosova përfituse aty një 6 miliard euro për Balkanin për ndimorë, që ishte samiti që majtë në Tiran, lajqak tha decidivisht që Kosova nuk mundet jetë përfituse nëse nuk e zbaton marveshen. Do me thonë, që apo thotë Kurti është për me kënaq elektoratin e vetë në këtu në Kosovë, por e vërteta është krejtë ndryshe. Kosova vazhdon të jetë në sankcione, në masa, Serbia s'ka marë masa. Do me thonë, këtu është dalimin e krejtë e dim kush e ka posulmin në Banjsk. Dhe sërish, asë një sankcion ndaj Serbis? Nuk ka sankcionin ndaj Serbis, ka sankcionin ndaj Kosovës. Dhe më thonë, Kurti du të me ditë puqin e vetë cilën e ka dhe mos me dalë me majtë ligjerata për konsum të brendshëm, se nuk është që përna hynë pun, dishka, po i kënaqë për momentin elektoratin e vetë, po realiteti është krejtë ndryshe. Realiteti është që Kurti është nuk është izolu më një farë mënyre. Ishte në Këshillin e Sigurimit, nuk e takoj askush nga zyrtarët lartë Amerikanë, që në kur nuk kanë dohë pjori, që një zyrtarë i Kosovës me shku në Këshillin e Sigurimit dhe më këthy në Kosovë, pa pas një takim të rëndësishëm në Washington. Kurti nuk mori pjesë asë në samitin që u organizu në Tiran, por shkoj në Irland, u marrë me do shkolla atje dhe me do ligjerata për arsimin profesional. Do më thonë, edhe levizjet e Kurtit janë vetë, si kur po i dënë vetë të levizje mi pas. Do më thonë, me kënaq konsumin e brendshëm, por në jashtë Kosovës, kemi krejt tjetër imazh dhe krejt tjetër qasje. Pra luan me kartën e nacionalizmit, duke qënë se është edhe për para zgjedhjeve, dhe sigurisht që besoj Zoti Kurti e di shumë mirë se sa të ndjeshëm janë qytetarët e Kosovës pikërisht ndaj kësaj karte, apo jo? Ndaj kësaj çështje. Sot, nesër, e kemi epopejën e UÇK-s. Dhe më thonë, është 26 vjetori, po. 26 vjetori e epopejës e rënjës familjes Jashari. Edhe një ende, po du më thonë që i kemë të freska dhe ende, kur të përmenet lufta, ose kur të përmenet sentimenti nacional, patriotik, neve nga preke dhe reagojmë. Kurti e ka studiu shumë mirë këtë fenomen që e kemi ne, edhe prek aty të vetë me kartë nacionalisë dhe nëse Kurti i piton zgjedhjet, hymë zgjedhje, ka me fitu vetëm të lujtë me këta potezat patriotik, sepse që rrezikon Kosova nëse rikonfirmohet Kurti si kryeministër? Që rrezikon? Rrezikon të izolohet? Ashtu shtu jemi në një par izolimi dhe që na duhet neve një kryeministër për të cilën Amerika, ambasadori, Amerikan, del edhe thot. Ne
ka rrezikon partneritetin me ne. Do të thonë çka na duhet neve një kryeministër ose një qeveri që nuk bashkëpunon me askën, po punon kryenes vetëm ashtu siç i thot mendja e vet. Do të thonë neve nuk na duhet sepse as shtetet që kanë qindra e mira vjet që janë kriju, nuk janë ashtu të pavarura si që pretendon kurti që ne jemi të pavarur dhe duhet të bëjmë gjithë shka që ka na dojmë në vendin tonë. Nuk është ajo krejtë ashtu sepse në pavarësin tonë dhe në shtetë ndërtimin e Kosovës... Kanë qënë pikërisht ndërkomtarët që... Kanë marë pjesë dhe kanë hise shtetët që kanë... Na kanë heqë Serbinë prej këtuaj, dhe më thonë, nëse nalemi që ka ndonë një 1999, ne që e kemë përjetu, ne mund të folim një reshë, e kemi përjetu të gjitha etapat, para luftës, ju edhe dim që është me jetu në një vend, ku nuk e di nesër, a je, as je, nuk e ki të drejten e liris, nuk e ki të drejten e jetesis normale, kemi përjetu luftën që është me jetu me friken e minutit, se jo me friken e orës e ditës, po me friken e minutit, dhe jetojmë sot në një Kosovë komplet e lirë në mënyrën se si qdojmë ne. Dhe më thonë, ne folim i lirëshëm dhe folim e fakte që farë ne kemi përjetu dhe ku jemë sot falë. Njerëzve dhe falë shteteve të porta që kanë një mu, por pa haru normal edhe luftën e UÇK-së që ka qenë ajo alarmi që pastaj ka ishtë erdhe dhe edhe bota ndërkëmtare këto reagoj. Por kurti po thëmë, kurti vazhdojnë të prejtë sentimentin nacional, sepse vetëm fjori, vetëm kjoj ka me. Por thirjes kurtit për antarësim në NATO, i është përgjigjur ambasadori i shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë, i cili ka theksuar si për antarësimin në NATO, Kosova duhet të ndimoj SBA-n në mënyrë që edhe ajo të ndimoj Kosovën. Pra, ka të reguar që kjo është një mardhënje e ndërsjellë, tek e fundit të shmerë dhe jepë, dhe duke qënë se Amerika vetëm ka dhënë gjatë gjithë kohës për Kosovën, duke të pak nashur nga veprimet e kurtit, nuk po merë atë qëfar ka kërkuar, nuk po të regojt bashkëpunues kurti, hera herës ne kemi parë që edhe ka kundërshtuar fort. Ambasadori Amerikanë në Kosovë ka qenë shumë i qartë në deklaratat e ti. Ka pas një takim me gazetar, edhe në takimin me gazetar ka qenë jashtë zakonisht i qartë, sepse ka pas një par mendësie fjori në Kosovë, se jo këto që po i bën kurti, nuk po i bën kryen e veti, po është në bashkëpunim e shtetet e bashkuarat Amerikës, ata po i thojnë. Në më thënë, ka qenë shtu elektorati i ti janë mënume me qitë në tavolin të të parloj e hipnoze. Ambasadori Amerikan i ka sqaru qartë, nuk janë raportet e mira me qeverin kurti. Për faktin se qeveria kurti nuk po dëgjon dhe po punon si që po donë vetë. Në këtë pikë, ne të gjithë e dim se nëse nuk lëbojnë shtetet e bashkuarat Amerikës për Kosovë që të antarësot në ndonjë organizatë, ndërkomtare është të pa mundur antarësimi. Dhe më thonë, ne blokohemi sepse Serbia ka lobimin shumë të fort, ne blokohemi nga lobimi serb me shtetet që ato apikrojnë Serbinë. Nëse Kosova është antarësu në disa organizata, ka qenë vetëm për partin që na ka ndimu shtetet e bashkuarat Amerikës, që kur shtetet e bashkuarat Amerikës nuk po lobojnë për antarësime në këto 2-3 vitet e fundit, ne nuk jemi antarësuar në asë një organizat, asë në UNESCO, asë në kemi ba kërkes për në shilë të Evropës aty, po pritet, por nuk është që kemi pas antarësime. Ska diçka konkrete? Ska diçka. E zdo mas në NATO, që NATO është nivel tjetë, dhe më thonë, do të shumë punë e Kosovës për mu antarësu në NATO, dhe me këtë mensi dhe me këtë qasje të qeverisë është pak... Ka pak qasat të ndodhë kjo. Nëse ne nuk e kemi në kra Amerikën. Do të kalujem në një qështje krejt tjetër, kemi në diskutuar me 10 herë bashkë, do të flasim për ngjarjen e rënd të vrasjes e Liridona Ademajt, pikërisht në lidhje me qka ka ndodhur ditën e djeshme, ka qënë pikërisht vllai i Liridonës që ka udhëtuar drejt Suedis, ku ka takuar dhe fëmijët e saj, madje ka ardhur, ka publikuar në rrjetet sociale edhe një dëshirë të fëmijëve të Liridonës. Kjo tregon që fëmijët kanë mësuar për humbjen e nënës së tyre. Si e kanë komentuar mediat e Kosovës
mediat i kanë dhënë hapësirë për shkak se rasti i Iliri Dunas është një rast që është në vëmendjen e medias, domethënë përcillet vazhdimisht, shikohet se çka po ndodh në gjykatë, në tek familja, pavarësisht që familja, domethënë ne presim çka po thot familja, por në momentin që vllai, zakonisht ai që ka folur në familjes sa qen Leonardi vllai i Iliri Dunas, presim çfarë ai po thot. Dje pam një postim nga Suedia, ishte një postim shumë prekës, dhe më thonë, të gjithi ka prej këto me vetë partin, se edhe kuptuam se ata ishin në mbrojtje sociale, sepse ajnë një fjali shkruan se... falenderon të po... Falenderon për kujdesen, si që kuptuam se ata tashme din që nuk e ka nënën, sepse kishin kërkuar që të vinë dhe të dërgojnë lullet të varri i nënës e tyre. Kjo është një rast realisht shumë i rëndë dhe shumë i prekshëm. Është një rast që kur ka ndohë 3 muja, 4, asa o banande është, nuk ka ditë që nuk flitët. Dhe me gjithë presionin e opinionit publik për ta zbardhur sa më shpejt këtë ngjarje, duket se Prokuroria e Kosovës po tregohet shumë nga dalt në gjetjen e motiveve, në motivit të vërtet të vrasjes së Iliri Dunas Demajt. Deri më tani nuk është që ka informacione të reja se çfarë realisht po bën prokuroria dhe hetuesia. Për fakt këtu janë protokollet e prokurorisë, ata nuk lodhen çfarë ka, çfarë thot opinioni publik. Ata i kanë punën e vetë dhe ende nuk kanë dalë me një detajizim të rastit dhe të motiveve që kanë qenë për me vrarë Iliri Dunas, përveç asaj që i kemi diskutuar më herët, që i dim, që dihen publikisht të reja nuk kemi, nuk ka asnjë deadline se deri kur prokuroria do të dalë, domethënë do i kryej hetimet, nuk ka një izolim ose një po tregohen shumë hermetik. Hermetik, do më thonë, prokuroria ndoshta për shkak të ndjeshmërisë së rastit dhe për shkak të përfshirjes së njerëzve që kanë qenë aty, që tashmë janë në burg, por nuk mund me folë përderisa së kom informacione të reja rrët qështje. Pa tjetër, fakti që daja i fëmijëve kishte falendëruar shërbimin social, tregon që me rritjen e tyre nuk meren gjyshrit, pra jetojnë në një institucion, apo nuk janë dhënë detajet të tjera? Jo, nuk ka pas detajet, unë pak të nuk di detajet tjera, për thëmë ajo që e kuptum dhe është që ata me falëndërimin e ti, që ata janë në kujdesin social, mirë po, kjo është tonë edhe ma herët, njerëzit që kanë jetu në Suedi, ose njerëzit që njojnë milicë dhe Suedis, kanë të regu që nëse nuk i kanë prindërit, atje shteti ligjet e Suedis, kalojnë fëmija, kalojnë automatikisht në përkujdesjen e shërbimit social. Por ajo që është fëmijet u shishin që janë mirë, por ishte, me të vërtet, ishte një rast e Iran dhe shumë, postimit ishte shumë prekës. Letë shpresojmë që zbardhja sa më shpejt e kësaj ngjarje dhe publikimi i motivit të vrasjes së Iliri Dunas Demajt të lehtësoj sa do pak dhimbjen e familjarëve. Të falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe opinionet që ndave me ne afër ditë. Je gjithmonë mirë pritur në Breaking. Faleminderit të dhe ditë mbarë. Publicitet. Jemi rikëthyër në Breaking, kam në studio avokatin e njohur Ida Jet Beshiri për të diskutuar pikërisht rreth zhvillimeve të fundit. Mirë mëngjes, mirë se vjen në Breaking, avokat, do të anisim me njëherë me dënimin e Fredi Belerit. Ishte i pritshëm për të vendimi? Po pa tjetër, kemi folur neve dhe në këto studio dhe kemi thënë që është një proces normal, juridik, ligjor, një proces që të gjithë e curin e vetë e kishte të bazuar në ligjë, në kodin e procedurës penale. Gjithë shka u zhvillua në normalitet edhe në pikpamjen e afateve ligjore, sepse për 9 muaj, do më thënë, u bën edhe hetimet e gjykimin shkallë të pare të tjera. Shka është, do më thënë, një proces që e nderon faktikisht gjykatën. Vendimi ishte i pritshëm, kuptohet, dënimi ishte i but, se di që farë u morën në konsiderat, do më thënë,
për një dënim të tillë, sepse faktikisht kemi të bëjmë me një person me rrezikshmëri shoqërore të theksuar. Rrezikshmëria shoqërore e tij lidhet edhe me veprat e mëparshme të kryera, të cilat kanë qenë me të vërtet të rënda në kufit edhe të akteve terroriste. Kam parasysh ngjarjet e peshkëpisë, të cilën ai, domethënë, i shpëtoi procedimit penal thjesht edhe vetëm dhe ndëshkimit dhe dënimit, madje me burgim të përjetshëm, se kështu do ishte dënuar, vetëm sepse u mbrojt nga autoritetet greke, të cilat megjithse e dënuan vetë për armbajtje pa leje, sepse armët e postës kufitare tonës të peshkëpisë u gjetën në shtëpinë e Kokaveshit, bashkëpunëtorit Fredi Belerit, grekët nuk na i dërguan asë vendimin gjyqësor të dënimit, por nuk ja dërguan Ministrisë Drejtësisë Shqipërisë, që i kërkoi me letër porosi asë dosjen përkatëse, dhe prej asaj dosje ne do të nxirnim numrat e armëve, dhe prej asaj dosje do të bësh lidhja që ato armë i vranë 4 shqiptarët këtu. Përjedhoi, ai ishte përgjegjës për këtë vepër penale, mjafton vetëm me këtë provë. Grekët nuk e dhanë absolutisht, domethënë, këtë dosje, edhe e mbrojtën Belerin. E mbrojtën se kishin, domethënë, të tyren, e kishin për ditë të mirë e të keqe, dhe e kanë përdorur siç kanë dashur grekët faktikisht. Pra, përveç kësaj, është njëri që në vazhdimësi ka qenë problematik për sigurinë kombëtare shqiptare, sidomos në zonën e Himarës. Sa herë ka patur zgjedhje, ai ka qenë shumë aktiv, deri dhe në përgatitje aktesh terroriste, dhe faktikisht ka qenë gjithmonë, ka qenë edhe në përgjim nga organet ligjzbatuese shqiptare, të cilat janë pra të punë janë krijuar që të bëjnë sigurinë kombëtare tonën. Dhe ra në Gratsk pastaj edhe të vjedhjes votave edhe prej këtyre përgjimeve që kanë qenë të vazhdueshme ndaj tij. Vjedhja ju provua, bëri krim elektoral, krimi ishte i dukshëm, sepse jo thjesht dhe vetëm në përgjimet, jo thjesht dhe vetëm me çfarë doli nga telefonat në zbërthimi i telefonatave të bashkëpunëtorit ti Kokaveshit, por pati dhe provat tjera, do më thënë, që ishin të pa kontestushme, si kurse ishte gjetja e 400.000 lekve në gjepin e sekserit, që i shpërndante ato, do më thënë, 50 euro i jepte çdo zgjedhësi, edhe provat tjera të cilat e quan gjukatën në këtë vendimarje. Si mendoni, cili do tjetë fati politik i Belerit pas vendimit të gjukatës? Beleri faktikisht është, si kurse u thash, me gjithë se nga niveli, dhe më thënë, edhe kulturor, edhe arsimor e tjera, është nga më të ultit, edhe ishte një turpi math për dy forca politike shqiptare, do të themi tani, atyre, po faktikisht në thelb janë anti-shqiptare me gjestin që bën edhe me aktin që bën duke quar kandidat për kryetar bashkie në Himar, edhe në Himar që është me një ndjeshmëri të jashtëzakonshme, quar një, domethënë, një dallkauk të tillë që s'ka shkollë, që s'ka vokabular, që s'di të flas, edhe që është nga më të rëndomtit, domethënë, person atje në Himar, një kohë që Himara do një intelektual, domethënë, të fuqishëm kalibri, do një lab të mirë, sepse labria është, edhe si për Sali Berishën, si për Ilir Metën, që e vendosën atë, do më dhenë është një turp i madh, por atë këtë turp ata ja bënë Shqipëri, sepse ata donin, faktikisht, donin vetëm për ta destabilizuar vendin, si kurse e krijuan precedentin për destabilitet, dhe fati ti tashme
është i mbyllur, ai kurrë nuk mund të jetë më. Ka të drejtë tani pas vendimit të gjykatës që të bëjë një kërkesë tjetër drejtorisë së burgjeve për të kërkuar leje për të betuar. Kurrë nuk mund të bëhet kjo gjë më, edhe nga ana tjetër unë nuk e paragjykoj vendimin e apelit, por nga provat që janë, nga pretenca që lexuan edhe pan gjithë shqiptarët, e cila domosdoshmë do kthehet në vendim gjyqësor tani kur të arsyetohet, sepse është shpallur vetëm me dispozitiv vendimi dhe u është thënë i arsyetuar do t'u jepet pas pak ditëve. Është një vendim që s'ka që bën as gjykata e apelit, aty do ta lërin në fuqi, s'ka që bën as gjykata e lartë, as gjykata kushtetuese dhe as gjykata e Strasburgut, sepse është zënë me presh në dorë, ka bërë krim elektoral dhe për këtë krim elektoral u dënua me të drejtë. Përjedhoj, jo vetëm s'ka të drejtë me të kërkoj leje e tjera, por ai nuk ka të drejtë me, do më thënë, imbyllet për gjithmonë, sa të jetë jeta e drejta për të zgjedhur me. Nuk do pra, ligji i dekriminalizimit nuk lejon zotin Beleri që të rikandidoj në zgjedhjet e ardhshme. As të rikandidoj edhe që të jetë tani e tjera nuk merr dot mandatin, edhe perspektiva e tjera... Por ka një tjetër hipotezë, ka një tjetër hipotezë që qarkullon, që zoti Beleri mund të kandidoj si deputet në Parlamentin Evropian i propozuar nga Greqia. Nëse diçka e tillë ndodh, si mund të zgjidhet ky problem? Jam i bindur 100% që edhe Parlamenti Evropian ka parametra, edhe në rast se Greqia do arrij të kandidoj për deputet një monster të tillë, atëre Greqia, do më thënë, ekonomikisht është jashtë Europës, e ka kohë që është jashtë Europës, me 120 miliard euro që t'ja marrë Europës, edhe si në gjendje me t'i shlyesh, por të fillosh të thonë që shite dhe ishu i tani që të përbalosh, do më thënë, borgjet e mëdha që ke, atëre po, bërë dhe një akt të tillë edhe në pikpamja e demokracisë, e lirive e të tjera, ajo është e përjashtuar pasaj dhe nuk mund të pranoj Europa shtete dhe të mbajnë në gjirin e saj me standardet tila, që kriminel të këti rangu ti bësh deputet, që që nuk ma mërë mendja. Është një loj që faktikisht e bëjnë edhe disa shqiptar në thonjë zatanët, se faktikisht edhe shqiptar janë, se e kanë shtetësinë, por që nga mjezin darkët hanë bukën e Shqipërisë dhe bëjnë duvan e Greqisë, edhe ju edhe këtu në këtë studion tuaj keni plot nga ta që e marrin mbrojtje krimin e Bejlerit dhe krimet e Bejlerit, duke ditur që kush është dhe çfarë ka bërë kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ne u japim mundësinë të gjithëve që të shprehen. Jam plotësisht dakord, por jo të arrijnë deri aty sa të bardhën, ta bëjnë të zezë, edhe të thonë që është gjyq politik. Pse që nga gjyq politik, po e bëni, do më thëmë, po e bëjnë këta, po e bënë Berisha edhe Meta, të cilat për interesa anti-shqiptare e vendosën ata. Dhe tashme duan të mbrojnë me çdo lloj mjeti, se gjoja është i dënuar politik një kriminel, do më thëmë, që gjithë jetën ka punuar kundër Shqipërisë dhe shqiptarve me akte konkrete dhe ka bërë akte nga më të rëndat, do më thëmë, kundër vendit tonë. Dhe në vazhdimësi se ka ndaluar asnjëherë veprimtarinë armiqësore kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve për ta mbajtur gjithmonë atë himarën atje në trysninë e të qenurit në thonjza greke, kur është 100% safi e pastër shqiptare, e pastër labri dhe që s'ka absolutisht asnjë lloj lidhje me Greqinë, me minoritetet e të tjera. Dhe për ta mbyllur pikërisht me këtë çështje, si do ta komentonit lajmin e rremt të publikuar në një media greke për gjyqtaren Irena Gjoka në lidhje me deportimin e saj nga Greqia pasi u kap me dokumenta të falsifikuara? Nga verifikimet që ka bërë Top Channel rezulton që ky është një fake news dhe që nuk është marrë asnjëherë asnjë mas ndaj gjyqtares Irena Gjoka. Tanea është një gazetë tepër serioze në Greqi. Ra në lojën e parave të pista të Shqipërisë, ra në lojën e parave të pista të Sali Berishës dhe Ilir Metës, ra në lojën e pistë edhe të Janullatusit, me gjithat sekretarin e përgjithshme që ka aty dhe që është lidhur ngusht me partinë e Ilir Metës, sepse bashkëshortë e sekretarit përgjithshëm të partisë Ilir Metës është, ra në kurthin e Sali Berishës, i cili
e paralajmëroi një shkrim të tillë nga dritarja atje e xhamis ku del edhe u flet atyre 40-50 vetave të tij, duke thyer edhe masën e sigurimit arrest me burg pa afat dhe këtu bëj një arrest në shtëpi dhe këtu bëj një parantezë që është dhënë turpin e Spakut, sepse kur i themi Spakut që ky njeri po ta thyen masën e sigurimit arrest në shtëpi, sepse po bën thirrje, po bën shantazhime kundër gjyqtarëve të tjerë dhe bën thirrje edhe për linçim të tyre, edhe për mbulim të provave të tjera, por edhe për të bërë akte të tilla si ky që bëri ta nea, nuk po ja ndryshojnë masën e sigurimit, që ta çojnë burg, sepse po e thyen masën e sigurimit, ka të drejtë vetëm të komunikojë me familjar dhe jo me të tjerë. Pra, kur them që vepra e Shqipërisë dhe parave të pista të Shqipërisë, shqiptarët e kanë parasysh kur doli Sali Berisha dhe tha këto fjalë për Irena Gjokën dhe fillt pas kësaj a i dërgoj dy emisarët e ti një janin, Flamur Nokën edhe zotrin që është deputeti Elbasanit, Luciano Boçin, i dërguaj atje në janin, i dërgoj Saliu me urgjens, i dërgoj edhe me valigjet me vete, me parate pista që pastrojnë, edhe vajtën atje ata, folën gjatë me atë deputetin grek, Todorak Kakis e ka emrin, apo mbi emrin a i, edhe sa juan këtë qorbë të prishur, që binde erë në mënyra se si e organizuan, ata organizim shumë i fliqur, ajo gjyqtare, të më thënë, faktikisht humbi, se moralisht u dërmua, se s'ke gje e vogël, të më thënë, që të thuash ti hedhësh mi kurris një shpifje kaq të ndyrë, por shqyqyr që ka dhe njerë serios atje në institucionet greke, si që është policia greke, e cila edhe atë pastër, do më thënë që s'ka lidhja jo me një jetë tilë, me asë një lojë mbi emri, po gjithësësi, ajo do dalje fituar përsëri nga kjo punë, sepse jam i bindur që do të hedhin gjyqë këtë gazetë, dhe ajo do bëja tani, do jetë një ndër milioneret e Shqipërisë, edhe nuk do rime me rogën e vetë, me këte që faktikisht ata, do më thënë da jo gazet, beri kundër saj. Pra ishe një akt i pa precedent, një akt shumë i ndyrë, një shantazhim i pa parë, një shantazhim që do dënim, dhe Spak nuk duhet rrije, nuk duhet azeri gjumi Spak, sepse ka dasën për derë, themi neve, kanë kokën e vetë. Jo thjesht dhe vetë, po shantazhojt vetë Spak në mjezin darkë, por një shantazhimi tilë që i betë një gjyqtari, e gjyqtare je, një ditë para se t'japi vendimin për ta kompleksuar deri në shkallën më të jashtëzakonshme, të paparë ndonjëherë, me një egërsi të tillë, për t'ja humbur asaja, pavarësisht në dhënien e një vendimi që duhet ta bazoj vetëm në ligjë edhe në prova, domethënë një vepër e tillë duhet ndëshkuar ashpër dhe ndëshkimi duhet ta marrë pikërisht ky me emrin Sali Berisha dhe Ilir Meta, i cili e nxori kokën dije, edhe e tha hapur që jam dhe unë bashkëpunëtor në këtë punë, tha, se dhe aje sulmoj, domethënë me patë drejtë këtë gjyqtare. E sulmoj në emër të antishqiptarizmit, se dy të tillë janë, kanë kohë që i shërbejnë qarqeve greke, edhe marrin e shpërblim për i tyre mirë, me sa duket edhe u akthejnë prapa, se kur vjen problemi për të bërë akte të tilla terroriste. Atëherë, do të mbyllim me këtë çështje për të diskutuar rreth një ngjarje që ka tronditur opinionin publik. Ju jeni avokat dhe unë do doja shumë një opinion tuajin në lidhje me vrasjen e 49 vjeçarit Pëllum Meta. Besoj ju jeni në dieni të këtij rasti, deri tani të akuzuar dhe me mas sigurie burg pa afat janë tre fëmijët e viktimës, ndërkohë që po jetohet në gjendje të lirë bashkëshortja e tij. Janë hedhur disa pista. Si mendoni, ku ka gabuar prokuroria dhe pse po vonohet kaq shumë zbardhja e ngjarjes? Pra, pse nuk kemi ende motivin e kësaj ngjarje të rëndë? Problemi është që është një krim brenda familjes, edhe gjithmonë këto krimet brenda familjes janë të vështira për të zbuluar, për të hetuar. Madje ne kemi parasysh që
themi kemi shumë dhunë në familje, kur vjen problemi, gjukatat heqin zite ullirit për t'i provuar, sepse ato bëhen brenda 4 mureve dhe brenda 4 mureve s'ka dëshmitar, s'ka nuk lije, nuk ka gjurë në provash e tjera më radhë. Ndërsa në rastin konkret, ajo, do më thënë, organi i hetimit dhe prokuroria e Durrësit, i ka, kysh në fillim, e ka marrë vesh që këtu ishe një alibi e stisur, sepse nuk ishte, do më thënë, vrasë... Kërgjimi nga banesa. Nuk ishte vrasë vetëm vrasë se vajza e tia. Në rrathë pa njërë që vajza apo dhe djali nuk e vretë baban e ti kur, nuk ndodhë, do më thënë, kjo. Sepse vetë gjakut largon nga vrasja. A tjetër gjenë, rrasë e ka patur me dike tjetër, do më thënë, ajo, nena e fëmijive. Fëmijine se ka me këtë burë. Atër edhe ndodhë, do më thënë, kjo gjenë. Kurse në rastet tjera është jashtë zakonisht e vështirë për ta pranuar, edhe mund tjenë rastet jashtë zakonisht me këto që fëmija e vretë, prindin e vetë, baban e vetë, ta mamë genetikë. Por problemi është që me gjithë se ishin të bindur që nuk ishte kjo, sepse nuk mund të ngrijesh një 90 kile nga një piqiruke, edhe të merësh edhe aqë larkë, të merësh edhe gropose, edhe bëj, edhe tjera me radhë, me gjithë se undodhë para alibis, që njerë thoshte armën e hodha në filan kanal, pasaj thoshe e kam pranë shpisa dit e kanalit e shpia, pasaj thoshe e hodha të bregu i detit, edhe tjera, apo duke hedhur njeri tjetrit, vllai motrës, edhe tjera, dhe duke përjashtuar nenën e tyre, apo duke thënë motiv një gjë që ishte që pranohet si motiv, po pranohet si motiv deri në largimin e vajzës nga shtëpia, po jo të vrasi baban, që do të fijoj me zor. Vjonës më fijon do të me zor, se unë jam në shkollë, e s'vete me në shtëpi. E gjë një streku të rri e tjera, edhe nuk ishin këto motive. Por këtu kemi të bëjmë faktikisht me një ngjarje e cila ka dhe një të kaluar jo të mirë, ka një të kaluar, do më thënë, kjo familje në kuptimin e mirë të fjallës kriminale, sepse janë mësuar me vrasje tila, ka precedente të rezikë shumë atje. Mund të fshihet një skandal seksual pas kësa ngjarje ka ishte rëndë? Po, çdo gjë mund të, do më thënë, ne nuk mund të paragjykojmë as një gjë, të terapistat janë të hapura, por në kushtet kur brenda kësaj familje, do më thënë, gruaja vretë vjerën, edhe vretë dhe burin e vetë, po burin shptoj, dhe burin basi shptoj në vrasin e grua, dhe merë prap grua, apo edhe nga ana tjetër e kësaj familje të viktimës, përsëri kemi probleme të kësaj natyre, do më thënë, mase nuk janë, nuk do bëjmë biografin, por kur gjagjaj vre djallin e vetë, e tjera, do më thënë, është një familje që ka problematik të rendë, do më thënë, kriminale brenda gjirit vetë, dhe përjedhoj motivet nuk janë ato që janë evidentuar deri më sot. Nuk janë ato, ato janë alibirat kota që si beson askush. Intuita juaj, ku ju qanë, qëfar mund këtë ndodhur? Por... Problemi këtu nuk është, nuk janë, unë jam i bindur që s'janë fëmijë, do më thënë ata, ekzekutorët edhe projektusit e kësa i vrasje tjera, nuk janë ata, tjetër kush është, që ka qëlluar mbi viktimën, edhe intuita ime është tilë që këtu, do më thënë, në këtë familje, çdo gjë ndodhash, derisa u thash problemin e të të qenurit, do më thënë, me precedent edhe të më parshëm, atëre mendja të shkon të këtë gjitha pistat, se është problem asë pronsie, i këthona, shti jo shite tokat, jo bere tokat e tjera me radhë. Me thellë është qeshtja, jam i bindur që nuk do t'i vendot deri në fund motivit të vërtet, por të bashkëpunëtorë në krim, ata do t'dalin edhe do marrin dënimin e merituar, do shpëtojnë femrat... Ju thoni që nuk vrasjen e 29 vjeçarit, sa po thatë, nuk e kanë planifikuar dhe nuk e kanë kryer fëmijët. Kush mund ta ketë kryer? Po mund të jetë dhe vetë gruaja. Mund të jetë dhe vetë gruaja. Në këtë drejtim, edhe e hedhin njeri tjetrit,
sepse kam përvojë domethënë në këtë drejtim, aq më shumë që ka futur hundët. Aq më shumë që kanë futur hundët edhe avokatët, të cilët duke mbrojtur klientët e vet i nxisin alibira të tilla për të mos u zbuluar e vërteta dhe për të ngelur enigm, qoftë ekzekutori edhe ata të tjerë, domethënë pjesëtarë të tjerë bashkëpunëtor. Sigurisht edhe vet policia, domethënë ata që kanë vajtur në fillim, atje që kanë mësuar ngjarjen në fillim e të tjera, me një shuk parash ta ndryshojnë ata motivin, domethënë kur të duash, kështu që çdo janë të hapura të gjitha, domethënë. Është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndë, edhe ngjarje të tilla neve po na përsëriten faktikisht, ka do të thotë që familja shqiptare ka marrë një goditje vdekje prurse, edhe duhet me çdo kusht, domethënë duhet një të tjera qëndrime dhe politika të mirëfillta, domethënë kombëtare, me qëllim që si ta shpëtojmë familjen shqiptare që ka qenë me të vërtet model në këtë aspekt, edhe që është katandisur në këtë farfeje sa dëgjojmë raste që burri vret gruan, gruaja vret burrin, fëmija vret baban e të tjera. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në Breaking dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne, avokat. Faleminderit për jush. Publicitet. Jemi rikthyer në Breaking për të diskutuar rreth situatës në kampin opozitar. Çfarë po ndodh me rithemelimin, çfarë po ndodh me Partinë Demokratike, zyrtare të drejtuar nga Lulzim Basha. Për të gjitha këto, do të flasim në këto momente me zotin Edvin Kulluri, që unë kam kënaqësinë ta kem në studio, gjithashtu edhe zotin Ipsen Elezi, që e kemi në një lidhje Skype. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Po e nis me zotin Kulluri, çfarë po ndodh? Që pyetje shumë e thjesht, po që e bëjnë të gjithë shqiptarët. Çfarë po ndodh me opozitën? Spari për mua është kënaqësi që të jemi Ipsenin emision, një armik i përbetuar i sistemit, edhe i përhershëm, sepse politika ka nevojë fjori për njerëz si Ipseni, që i kanë qëndruar principeve të tyre pa lëvizur. Jo se e kam mik, jo se kemi qenë bashkëpunëtor, por sepse është bërë një fenomen shumë i rrallë që njerëz tillë të jenë në skenën publike dhe japin një kontribut shumë të madh se ata që kanë stema partije, sigla partije, njerëz poshtë balkonit apo te selia. Kështu që kjo ishte e para që doja ta thosha. E çuat sërish, ndonjëherë shkon gjua aty ku dhem dhëmbi. Kam për të gjitha palët. Sërish përmendi poshtë balkonit që kam për të gjitha, thashë për selit, edhe për vetën. Çfarë po ndodh? Së pari Partia Demokratike zyrtare, siç para pëlqeni ju ta shprehni, vazhdon këmbgulit dhe këmbgulit deri në fund për një reformë zgjedhore për lista të hapura 1, për votim dhe numrim elektronik 2 dhe për votën e diasporës 3. Pa, po funksionon kjo komision? Po funksionon. Grupet e interesit kanë qenë të ftuara në çdo mbledhje. Organizata, herën e fundit, para fundit, ka qenë edhe Ilirian Celibashi si drejtuesi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili këmbgulli dhe ai për fatin shumë të mirë si aktor institucional i rëndësishëm në zbatimin e dy vendimeve të gjykatës kushtetuese, një në lidhje me votën e diasporës dhe mbi të gjitha për listat e hapura. Dhe kjo është shumë rëndësishme sepse e kemi thënë, do e themi dhe po e them dhe prapë në të studio, kjo që shohim ne si krizë politike është pjellë e kësaj krizës serioze demokratike që ka Shqipëria, ku prej nga viti 2008-2009, në fakt, prej marrëveshjes okulte Berisha-Rama, që në atë kohë mbasi ishte drejt, po sot është padrejtësia më e madhe që i bëhet shqiptarëve, parlamenti shqiptar dhe përjedhoi dhe institucionet që dalin nga parlamenti shqiptar nuk përfaqësojnë suverenitetin popullor, po përfaqësojnë vullnetin e 3-4 kryetarëve të partive. Dhe kjo ka qenë një gjë shumë e mirë dhe një nga arsyet pse jam kthyer, po ta përsëris prap, ka qenë se kemi rënë dakord me zotin Basha për këtë dhe disa çështje tjera politike që ti çojmë përpara dhe bashkë. Do t'i diskutojmë dhe çështjet e tjera, po do doja të pyesja pak për reformën zgjedhore edhe zotin Elezi. Ju si e shihni, duke qenë se nuk jeni pjesë e bisedimeve, po funksionon reforma, po funksionon komisioni reformës zgjedhore? Nuk e di nëse do më funksionon ajo se si janë pjesë e brendshme, po di një diçka që janë disa probleme shumë të rëndësishme që duhen zgjedhur para se të futemi në një proces zgjedhor. Dhe këto probleme janë probleme tashmë ditura, janë prezente që
Për momentin vetëm partia krau i Lulzim Bashës ose partia demokratike zyrtare e Ulës, quajeni si doni, i ka artikuluar dhe ky është një diçka pozitive në çfarë aspekti? Sepse gjithë klasa politike duhet të jetë unifikuar këtë qendrim. Nëse ne ja kemi kërku për një periudhë 5-6 vjeçare Lulzim Bashës dhe Lulzim Basha bën të diferentit në lidhje me këtë, që duhet kemi lista të hapura. Pastaj diskutohet nëse dojnë kombëtare, dojnë rajonale, ndarën 4 zona apo 12 qarë, që kjo është pjesë tjetër, po nuk ka kompromis me faktin që listat duhet, me argumentin që listat duhet jenë pa tjetër proporcionale, sepse dolim pa një fenomen, fenomeni kryetarokracisë, dhe ky fenomen, ku kryetari vendos për një listë me 120 vetë, si që vendosi Basha në vitin 2017, ishtë një fenomen që i bëri shumë dëmë, jo vetëm Partisë Demokratike, po dhe jetës parlamentare. Pra, ideja e gjykimit dhe vlerësimit figurave në 120, ose sa janë figurat që kandidojnë për postet për vendet e parlamentit, nuk mund përzgjidhen nga një individ, nga institucionet, sepse institucionet kanë parametra se si dhe filtra se si ti mund kalosh deri në përzgjedhjen për kandidat për deputet. Pra, listat e hapura janë detyrim. Nuk ka kompromis. Ato që bëjnë kompromis dhe nuk e ngrenë zërin për listat e hapura minimalisht, se unë po të më pyesë si konservator, unë jam për ballafaqimin kokë në kokë të figurave që do të jenë pjesë e parlamentit, pjesët e parlamentit të ardhshëm. Sepse ashtu tregojnë se ç'vlera kanë personalisht dhe se sa të zot janë që të përballojnë gara elektorale dhe sa të zot janë për të qenë deputet deri nesër. Dhe sistemi majoritar e garanton këtë. Po gjithsesi në mungesë vullneteve, se kjo është dallueshme qartë, sidomos edhe partitë e vogla kanë shumë frikë sepse thonë që po të futemi në sistemin majoritar ne nuk i mundim dot këto. Po kjo është betejë thelbësore që ti të mundesh kundërshtarin për cilën me cilin ke pamje të ndryshme ose akuzon për gjëra shumë të rënda si është shkelja e demokracisë. Po për të mbetur pak te komisioni, zoti Elezi, a konsiderohen të vlefshme vendimet e Komisionit të Reformës Zgjedhore, duke qenë se një pjesë e madhe opozitës nuk është pjesëmarrëse në këtë komision? Po shikoj, kjo është zhurmë si zhurmë rastit presidentit, po zhurmë këto dhe drama bëri çfarë dësh. Domthonë këtu nuk ka vend për shernaj. Gjëja më e kotë është shernaja në këtë lidhje me disa me 3-4 rregulla. O bim gjithë dakord që si pa kush do jetë. Nuk e kuptoj edhe nga krau i Bashës sepse pretendojnë që të jetë Lenkeleda Libeaj detyrimisht ose nga krau i Berishës duan patjetër të jetë Dylik Bashi. Po e Dylik Bashi, sepse Oer Dylik Bashi ka qenë një përfaqësues në 5 qershor ku u bën një marrëveshje skandaloze edhe në ana teknike, as pak parimore, dhe nuk ka pse pretendon në një detyrë që ke dështuar një herë, nuk ke pse pretendon të rijesh. Domthonë të arrimarrësh si detyrë. E kemi diskutuar këtë çështje në bashkëkryetarit dhe duket se Partia Demokratike Zyrtare nuk heq dorë. Apo jo, zoti Kulluri? Nga bashkëkryetari. Më shumë duket se është artificial ky sherr, se sa është një sherr që ka thelb. Ju po është drejt. Apo nëse do të toleronte Partia Demokratike Zyrtare, pra do ta lëshonte vendin e bashkëkryetarit, do të funksiononte ky komision? Po nuk është se bashkëkryetari po bën zbulime shkencore aty dhe duhet të ketë. Bashkëkryetari do kërkoj 3 pika, mëse nuk është një gjë e madhe. Do kërkoj listat e hapura, do kërkoj numrimin elektronik sepse numrimet këtu janë bërë një problem në vete. Pra janë disa rregulla që nuk është se bashkëkryetari ka për të bërë gjëra, domthonë. Jo, bashkëkryetari ka të drejtën e vetës për shembull. Mirë, po, kodi miratohet në sa. Po drejtën e vetës, ato për të shkojnë parlament duan votat e gjithë, dhe përfundimisht nëse si ke gjitha votat, syn punë e drejta e vetës, e drejta e vetës është për të prenguar veprime, jo për të bërë veprime. Për të bërë veprime duhet unifikim. Nuk ka sens të flasim për drejtën e vetës në këtë rast. Se do vend drejtën e vetës për mos bërë asgjë, atë do të lëmë sistemin që është, çfarë do të thotë që Edi Ramës i garanton paktën 5-6 deputet më shumë. S'ka sens të flasim për drejtë vetën në këtë rast. E kuptoj. Atëherë? Atëherë duhet të jemi qartë për një gjë. Nuk ka shanse thatë që ta Libej bëhet vetëm nëse Rama dhe Berisha bashkojnë votat në një vendim të kuvendit për të ndryshuar përbërjen e komisionit. Zoti Alibe është në atë detyrë për shkak se është votuar nga Kuvendi i Shqipërisë me vendimin për ngritjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Kaq është e thjeshtë. Berisha me Ramën duhet bëhen bashkarkojnë Alibe. Qose Rama trimërohet kaq shumë sa bashkëpunon, hapur dhe jo fshehur siç e bën sot. Me Sali Berishën
bujrum dhe leta bëj. Por, Rama shitet si... Kur thoni jo fsheu, si që bënë sot? Po tani, i digjit Tirana si lëvizin bizneset në tavolin. Ne jemi në televizion këtu, nuk meremi me fjalë kafenesh, i digjit Tirana, atëre... Po kula ka qenë njëndër çështje që është folur. Ka dhe çështje tjera. Vion. Që i digjit Tirana. Po pa tjetër që i digjit Tirana, se ne në këtë vend vogël jetojmë. Nuk thot njëri për mua që bëj biznes me Tiranë. Këtë gjuani? Kur? S'kam bërë. Dhe s'kam për të bërë në jërë. Po Lulzim Pasha? Sepse ka akuzat dhe prokuretare në Partisë Demokratike Zyrtare. Nuk di, ka një biznes? Me Edi Rama. Nuk po bëj pyetjen, për deri sa po flasim për gjëra që i di gjithë Tirana, sepse ne këtu po sillim gjëra për cilën i di gjithë Tirana. Gjithë Tirana, si që diskutohet që Basha, Rama bashkëpunon me Berishën, diskutohet gjithashtu, ja të na e kthej përgjigjen në Zoti Elezi, që edhe Lulzim Basha bashkëpunon me Ramën. Apo jo, me që po flasim për, po diskutojnë fjallet e Tiranës. Po, ka akuzuar Sali Berisha se bashkëpunon në Komisionin e Reformës Zgjedhore. E vetëm akuzë që i bëhet sot, Lulzim Bashës, është i ka shitur opozitën të Edi Rama se po hapin listat. I keni publike. Dhe unë këtë po them, nëse ata marrin kurajon që të shkarkojnë e Keleta Libehet, Rama me Berishën, unë them, pushka top. Por Rama duhet e që dorë pasaj nga samitet, nga qëndrimit pro-prendimore, si pro-amerikani madhë që është që shitet. Pra, ka ardhur kohë që to lëra dy fishta me Komisionin e Reformës Zgjedhore të marrin në fund. Kushdo në këtë vend, që ky vend, Shqipëria 2030, mos jetë një paçavure, në një vend me një degradim demokratik që ka arritur një pikë që nuk mban më, se ju keni parë dhe sondazhet çfarë tregojnë. Mbi 62% janë kundër qeverisë, 80% nuk e duan këtë elitë politike. Problemi është që kjo elitë politike, kur shikon të sondazhet, duhet të reagojë. Dhe unë të po them që PD-ja të paktën për këtë çështje, besa edhe për çështje tjera, kur dali programi, do ketë një reflektim të fortë dhe për situata të domosdoshme për të reflektuar, si që janë çështja pronës, decentralizimi, rishikimi historisë, suvereniteti ekonomik, modeli ekonomik mbi gjithë. Por sot që po flasim, ne kemi ndërmarrë dy hapa shumë të rëndësishëm. I pari është ky, dhe dyta është dhe vetë përmirësimi mekanizmit të përzgjedhjes kandidatëve për deputet. Ne kemi thënë që në fund marsit, në momentin që mbarojnë zgjedhjet për degët dhe për kryesitë e degëve, ne do fillojmë të shpallim drejtuesit e qarqeve dhe mbi gjitha do identifikojmë kandidat për deputet. Pra, jo vetëm përmes ligjit, po do mundohemi maksimalisht edhe përmes mekanizmeve partiak, të Partisë Demokratike, të përmirësojmë këtë deficiencë të rëndë demokratike që sot ka vendi. Të gjitha të tjerat. Shiko, kriza sot në parlament, pasojë kujt është? Është pasojë arrogancës kryeministit. Kush e bëri kryeministin? Edhe mos funksionimit të opozitës. Po kush e bëri kryeministin kaq arrogant që nuk lejon komisionet të marrë, nuk lejon këtë, nuk lejon atë? A e bën ndryshimin e 2008-s? Pse nuk dalin sot dot 5 deputet PS-së bëjnë mocion besimi, mosbesimi ndaj Edi Ramës? Sepse i përjashton nesër nga parlamenti. Se në 12 natës kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama e bën listën si do qefi vet. Se këtë ja jep kodi dhe këtë ja jep marrveshja e vitit 2008. Pse nuk reflekton Sali Berisha për 2008-ën? Vazhdon këmbgul për listat mbyllura, vazhdon për kryeministin që është bërë mbret. Vazhdon këmbgul të një republikë kryeministrore. Sepse kryeministi sot kontrollon qeverin, dhe kjo i takon, sepse për të mandatohet, kontrollon parlamentin dhe mundohet ndikojë në çdo institucion kushtetues që del nga parlamenti, se ne jemi republikë parlamentare në letër. Praktikisht jemi republikë kryeministrore. Dhe këta që ankohen për republikën kryeministrore, këta trimat e balkonit, nuk dalin të çbëjnë ato që bën vetë 2008-ën. Kjo është hipokrizia e rithemelimit. Ndër shumë hipokrizitë tjera, Fiori, që i kam thënë, këtu, fakti ka thënë Ipseni dhe më mirë se unë, që sot rithemelimi është katandisur në këtë gjendje, sepse ka shkelur dhe ka grisur vendimet e 11 vjetorit. Dhe me që jemi pikërisht tek rithemelimi. Ka grisur vendimet e 11 vjetorit. Në atë parti nuk pati as gar, as vota, nuk pati as përfaqësim, nuk pati as primare. E ka thënë Yndi Rakipi, është lapidare, dolën si kinez, 5 kandidatë për primarë e Tiranës duke qeshur, dhe s'bën debat me një tjetër. Diti ka pasi debat me një Bogdani dhe Kliçit dhe Ali Mehmetit, jo, a pati një akuzë në një tjetër, vetëm unë ka folur, edhe Ipseni. Që kam thënë që nuk ka... Kjo busqeshja e Zotit Elezi është... Qëfar të regon? Po të regon dhe regjën ku kemi... Se është intriguese. Jo, është busqeshje që... Në mën pëtyshe dhe ti përmendesh ato që farë ndodhin në mrena lojtë tonë, ke prasur sa e rëndë është, për ne që kemi një jetë, se kemi një jetë që merë me në partijën demokratike dhe e shojmë kontributin
shoqërinë nëpërmjet kësaj force politike dhe të flasësh për fenomene të tilla në televizione kombëtare ose në opinionin publik dhe reagimi të jetë se flitet për fenomene që çënojnë rënë demokracinë, mungesa e debatit, numrimi të votave, deformimin ekstrem. Këto gjëra do të thonë duhet të stopojnë çdo lloj bisede dhe debati tjetër në thelb. Pa usit këto nuk mund të kalosh një hap tjetër. Dhe ne rrim debatojmë për këtë, pastaj ka fillojmë edhe ka diskutojmë për gjërat dytësore dhe tretësore. Sepse këto që thot kulluri këto e kanë bërë monopol. Fakti që një kryetar partie do më arrin të vendos kur diçka kjo është shumë e rëndë edhe për demokracinë edhe për shoqërinë. Nuk duhet të tolerohet kjo, sepse ne edhe nga ana traditës si kom, kemi pas funksionimin institucional tonë, sepse kanuni, odat që kanë qenë burrave që ulën dhe ku vendonin, nuk kanë qenë oda individ, ato kanë qenë institucione në një farë forme. Pra, njerëz dhe një parësi rregullash që e kanë bajt gjallë këtë kom dhe e kanë drejtu këtë kom në kriza dhe momente shumë të vështira historike. Dhe ne tashti që kemi gjithë të përdojë dhe kulturë, dalim edhe i degradojmë institucionet. Dhe ajo që farë ka ndohë në Partinë Demokratikë është degradimi institucioneve e ka quar në gjëbërje dhe në kurje, në këtë kurje që jemi sot Partinë Demokratikë. Dhe përsa i për këtë rithemelimit, unë të them këtë që në 11 vjetor rithemelimi pati një kontratë me demokratët dhe e ka shkel, për mështë në ka tratuat atë dhe qëndrimi aktual për kodin zgjedhore dhe për reformën zgjedhore dhe e tregon këtë. Nuk ka asnjë prononcim publik se çfarë mendojnë dhe çfarë kërkojnë ta njerëz për reformën zgjedhore. Nuk i shenë në vjerë të artikulohen për listat e hapura, për numrimin elektronik. Sepse duhet garantu, kuptohet numrimi elektronik, që mos lihet ndorë, sepse këto i kanë vjedhë, numrimi elektronik është i domosdoshëm, sepse do numrojnë votat edhe se cilit individet. Diti që Partinë Demokratike, për shembull, kliqin në përmjet njerëzve duhet i pat vjedhë votat Zotit Berisha dhe rri numri ndonë, se si, kjo është e provuar, janë hapur kutit, janë vjedhë votat dashejt më Tiranë. Të njësia 10 kishte x%, ku ishte votimi elektronik. Pse ndër ku është bërë me Komisionin e Energjisë të Tiranës mbi përgjysmë vota, te dega 8-90, ku shehi dihet se ka vota po isoj si te njësia 10. Ma ka thënë dashur. Dhe është e besueshme. Ju kërkoj ndjesë të dyve, duhet të bëjmë një shkëputje fare të shkurtër. Është Zoti Fatmir Mediu në këtë momente në një komunikim me gazetarët. Është shtyrë seanca në gjykatën e posaçme për ish-ministrin Fatmir Mediu. Do të thonë për veprimtari pa rregull administrative apo ligjore të ministrit. Për më tepër, sot, argumenti tretë që duhet them, është që përfaqësu si shefi sektorit drejtorisë juridike, shmoj që çdo akt që kanë nxjerrë ministri ka qenë në përputhje me ligjin, me BKM-n dhe detyrimin ndërkombëtare. Dhe çdo akt që është nxjerrë ka qenë në shërbim të interesit të sigurisë të vendit për demontimin e municioneve. Për sa i përket pastaj thirrjes dëshmitarve për komentin për pyetjen tuaj, mendoj që ky është një detyrim i prokurorisë për dëshmitarë që ka thirrur t'i bëjt mundur t'i jenë prezent. Mundësisht, në qëfë se nuk kanë pyetje vetë për dëshmitarë që t'rasin, t'ken dëshiren që t'gjojnë pak të në pyetje tona se mund të ndimojnë në zbardin të vërtez dhe në proces. Zëtë me ndihë. Prokuroria përsaqme ka kërkuar pyetje në 5 shtetas dhe Amerikan dhe sot autoritetet Amerikanë e drejtësisë kanë kërkuar pyetje shtesë për këta persona dhe për pyetje statusin e tyre tematik. Nuk në përshkrimin tuaj, a është ka që të më poshme të kjojtë e tyre dhe a më të ndimoj procesin nga ishë ministrit të mbrojtjes? Klodi, e para njerë, se ju jeni juriste, mendoj që në qëfë se ka mangësi në mënyrën se si ka proceduar prokuroria, kjo nuk është pjesë e përgjësisë së mbrojtjes. Pra, në atë që lexoj gjyqtarja, duket që kishte nevoj për të sqaruar se për çfarë thirrën këta dëshmitarë, për të pyetur. Gjë që duhet ta kishin bërë edhe me dëshmitarët që ka thirrur prokuroria deri më tani. Ashtu si që bëmë ne me dëshmitarë tanë dhe një pjesë tyre u refuzua në mënyrë krejt papranueshme. Mendoj që pa dyshim, sepse është kompania që ka bërë procesin e demontimit, është kompania që ka pasur kontratën, është kompania cila ka qenë pjesëmarrëse në procesin e demontimit, si në të parën dhe në dytën, është kompania cila ka bërë transakcionet e ndryshme rreth këtij procesi, është kompania cila ka pasur prezantuar tek Ministria e Mbrojtjes teknologjinë, eksperiencën dhe gjitha marrëdhëniet që ka pasur. Dhe po ta marrim logjikën e thjesht, duhet çdo element i cili është marrë me këtë proces të ishte pjesë dëshmisë apo e vlerësimit juridik të veprimtarisë apo mosveprimtarisë tyre.
Zoti Mendiu patë të replika ditën e sotme me një nga prokurorët e çështjes, sa i takon pak në komenteve që prokurori bëri mbi një nga dëshmitarët që nuk pranoi të jetë dëshmi. Nëse doni ta zgjidhni. Sepse në paktën ndjenin time, sa do të cunguar të jetë, don një i bashkëpandeu ka drejt hesht, por ka dhe drejt të përgjigjet atyre pyetje që ai konsideron të rëndësishme për të përgjigjur. Dhe prandaj thash nëse këta të bashkëpandeur i kanë dhënë përgjigje në prokurori gjatë proceseve ku ata kanë qenë të hetuar dhe dënuar, ka ca pyetje që janë të palës tonë, nuk po përsërisim pyetjet siç ndodh vazhdimisht që përsëriten pyetjet e vjetra nga në prokurorisë, por në pyetjen tonë ne donim të hidhim në disa të vërteta. E para njëherë në marrëdhënie subjektive që tregon që s'ka pas asnjë marrëdhënie subjektive, në marrëdhëniet që kanë të bëjnë me procesin e tjera, por mendoj që qasja e prokurorisë është që do të thonë dëshmitarët nëse thonë që nuk duan të pyeten, mos kemi masë tentativ për të pyetur edhe kësaj çështje qoftë e palajon. Nëse prokuroria ka zauruar faktin e pyetjes tyre, unë nuk e di pse duhet të ishin thirrur. Zoti Mediu, është e dyta herë që për japosaçme këmbgul që ju të pyeteni dhe të jepeni një shpjegim si dëshmitari i prokurorisë. A do të pranoni seancën e radhës? Unë e bëra deklarimin tim në seancë që unë do të konsultohem me avokatët, padyshim që jam i gatshëm në pyesin për çdo gjë, kam pritur 17 vjet për të pyetur, por çështja është që do të thonë kohën dhe si, do të thonë është një konsulencë që unë duhet ta bëj me, nuk dua të ketë akt formal të pyetjes time. Dua të ketë një akt real të pyetjes time dhe kushdo që të pyesi brenda dhe jashtë sallës. Sepse do të thonë mendoj që në logjikën time akti i pyetjes së të pandehurit duhet të jetë momentin kur janë ezauruar gjithë aktet juridike, aktet pyetjes dëshmitarëve për të hedhur dritë akoma edhe më shumë mbi të vërtetën. Anila, nuk kam ndonjë përgjigje për këtë çështje. Kam kërkuar në çdo seancë, ju keni qenë dëshmitarë që të përgjigjen. Kam bërë thirrje dhe koshien së tyre, edhe detyrimet e tyre në raport me të vërtetën. Një pjesë kanë refuzuar, kjo është e drejta e tyre, por me idenë që do të thonë janë përgjigjur në procesin e pashëm. Pyetjet që ne do të bënim si mbrojtje nuk kanë të bëjnë me procesin e pashëm. Kanë të bëjnë me këtë proces. Dhe besoj që do të ishte edhe në detyrimin e tyre qytetar, edhe në punën që kanë bërë dhe në integritetin e tyre për t'i dhënë përgjigje pyetjeve që shtron si prokuroria, palambrojtëse apo edhe avokate familjarëve. Unë kështu e kam gjykuar. Unë kam ardhur vetë në gjykatë për të bërë pyetje dhe për të përgjigjur dhe për të ballafaquar. E kam bërë këtë në bindjen time për të shkuar të vërtetës. As nuk e bëj në media, as nuk e bëj në diskutime politike publike, e bëj pikërisht në sallën e gjyqit. Këto efekte do në se cili mund t'i supozoj, unë nuk mund të supozoj. Ajo që mund të themë është që do të desha dhe i bëj thirrje që gjithë se cili të vi edhe të përgjigjet për pyetjet. Sepse është një marrëdhënie që ka të bëjë me ata, ka të bëjë me të vërtetën e gjykimit tyre, me të vërtetën e dënimit tyre, me vërtetën e procesit, ka të bëjë në fund fundit me humbjen e jetës njerëzve ku secili nga ne duhet të ketë një përgjegjësi edhe personale dhe morale. Ishte zoti Fatmir Mediu në një komunikim me mediat pas seancës së radhës në gjykatën e posaçme, ndërkohë që ne do të vijojmë bisedën. Jam në studio me zotin Edvin Kulluri, gjithashtu në një lidhje direkte Skype me zotin Ipsen Elezi. Dhe për t'ju marr, mos ju marr shumë kohë, do doja t'ju pyesja pikërisht në lidhje me zgjedhjet e 2025-s. Na ndajnë diku te 14-15 muaj nga zgjedhjet dhe duket që koha nuk është në favor të opozitës. Ne duhet bëjmë një analizë serioze para se të japim verdikte që është shumë e vështirë të japim. Situata sot është gri, po themi errët. Pra, sot kemi tre copa elektorati të djathtës, të opozitës. Është populli opozitar, i cili të paktën historikisht është 50% e votuesve, në kushtet që jemi sot, mbas 11 viteve të qeverisë të Ramës, dhe nuk e përmend ka një busull. Sondazhet e mëparshme tregon që shumica e atyre që kanë drejtën e votës nuk do ta votonin këtë qeveri nëse do ketë një alternativë bindëse në opozitë. Pra 62% mos miratim për qeverinë është shifra e lartë, është krejt normale mbas 11 vitesh. Jo Rama ishte, që nuk është në njëjë që shkëlqen për një gjë të veçantë, po edhe Perëndia zbriste 11 vite, 3 mandate do kishte konsum shumë të madh. Kjo i ka ndodhur gjithë partive, ka ndodhur PD-s, ka ndodhur PS-s me Nanën e Mehmetën në herën e parë dhe i ndodhi dhe Ramës. Problemi është që ajo që është pas zakon këtu, është situata e opozitës.
Dhe pse themu që ka tre grupe elektorale? Një është mbështetësit e Sali Berishës, pra ata që votojnë sot aty, që e mbështesin Rithemendimin, janë një kategori fatkesisht, që janë demokrat, patjetër, janë njerëz mirë, janë militant partie, që po thotë Sali Berisha, i toka është e sheshtë, do duhet të kasin gjithë. Një. Ta janë diku të 250.000 vota nga vota për Këshillin Bashkiak në 14 maj, se është vota politike. 75.000 votat që thotë Zoti Berisha, që gënjen në fakt, janë votat e Partisë Lirisë, janë votat e Dashit, Agrondukës, Fatmirëmediut, janë votat tona që ta dishti për kandidatët. Kam votuar mbështetësit e Partisë Demokratike Zyrtare në Mirëditë, në Memalia, kudo që është fituar, në Kavaj. Patyshim. Ta dini mirë të, dhe ata që na dëgjojnë dinë shumë mirë kush janë protagonistët e PD zyrtare dhe rithemelimit në bashkitë që u fituan. Mirë, s'kam votuar në bashkitë tjera, ku ne s'kishim kandidat. Së dyti, është ky 104.000 vota që janë më shumë patjetër, sepse ne nuk kishim një kryetar partie, bile ishte edhe Gazmend Bardhi që më sabotonte fushatën, që nuk donte të dilnin kandidat, se këto të vërteta duhen thënë. Unë s'kam qenë atko aty, u Gazmend Bardhi ka ndikuar që mos kandidonte PD zyrtare në 61 bashki. Sepse ka qenë gjithkohon Delfini Sali Berisha, siç po del dhe sot. Se kjo parti kështu ka funksionuar me Delfin gjithkohon, nuk ka pas peshkaqen aty. Aty ka pas një peshkaqen, me sa Delfin që hidheshin krat peshkaqenit. Tani, këto 104.000 apo 150.000 vota që unë mendoj, janë vota anti-Berish, pra nuk e duan Sali Berishën kryet PD-s. Dhe këta janë të vendosur. Edhe sikur doj sot Lulzim Basha dhe unë të ulemi me Sali Berishën pa një, po themi, një proces parimor për të bashkuar që s'mund të jetë për sa kohë është non-grata dhe ka një rezolutë të 18 dhjetorit, këta njerëz nuk votojnë, nuk na dëgjojnë. Sepse mendojnë që Zoti Berisha është modeli gabuar dhe i tejkaluar i drejtimit Partisë Demokratike. Të dyja ato palë bashkë shkojnë diku te 400.000, 500.000 vota me gjithë aleatët. Problemi është që kjo majorancë nuk mundet nëse ne nuk shkojmë 700.000 vota. Pra ku janë 200.000 vota të tjera? Për të cilat kam 11 vite që flas, që nuk u bë kurrë asnjë debat serioz nga 2013 kur kemi humbur zgjedhjet. Deri sot ku janë këta 150.000, 200.000 votues? Këta nuk e duan modelin opozitës në tërsinë e vet fjori. Dhe këtu kemi gjithë përgjësi, edhe Partia Demokratike Zyrtare. Pa tjetër. Dhe në këto kushe që jemi, është luksin e ti majnë të 200.000 vota, sepse ata me drejton, kur ju nuk me e nevesh për këtë qështje, për këtë qështje, për këtë qështje, për shumë qështje që në ndajnë sot, ne nuk mund kemi besim, se politika është perceptim. Pa tjetër. Tani këtu ka dy rrugë, ose cila palë do vazhdojmë me vete dhe do shkojmë drejt humbjes, o do bashkojmë mekanikisht dhe do shkojmë pra drejt humbjes, ose... o do gjetur një mënyrë e moralshme, legjitime, për të dalë opozita e vetme, e përbashkuar në zgjedhjet e ardhshme, e bazuar mbi principe. Se ti mendon se unë kam një problem të marrë sot Sali Berishën në telefon edhe të shkojt bëjmë në kryetar, se vlej më shumë se gjithë ata ushtarët që marrë aty poshtë, që vetëm ngrejnë dorën si shtajnë dira Bushati si dele. Se më s'kam qenë e dele. Apo i pse në lezi, kujton se e ka problem, edhe në e kërkuar Sali Berisha të bashkojnë foltore. I kam thënë jo, sepse nuk është parimore kjo që po bën. E di shumë një ata që kanë çuar mesazhet midis dy palëve. Atëherë, e kuptoj. Nëse pra, në politikë nuk është se një opozit pa integritet, të thash një herë nuk bëj pazare. Pikërisht, po në politikë nuk është se bashkohen për parim. Zoti Kulluri, në politikë relativizon çështjen. Jo, jo, e kuptoj. Në politikë nuk është se bëjnë politik. Në politikë nuk është se bëjnë shumë sens pyetje të hipotetike, po un po guxoj. Fal, se desh. Do thoshe që mund ndodhi çdo gjë. Ndaj. Fal. Po thoja që nuk bëjnë sens pyetjet hipotetike, po unë do guxoj. Nëse ndodh kjo mrekullia, pika e tretë që theksoi pak më parë Zoti Kulluri, pra në bazë të principeve, parimeve, bashkohet e gjithë opozita. Dhe një drejtuesi që bien gjithë palët dakord. Pa tjetër, kush është ky drejtuesi që do t'i bëj palët të bien dakord? Pra, a mund të ketë një emër për bashkues dhe kush do t'a përcaktoj këtë emër? Një, dua një përgjigje sa më të shpejtë sepse jemi në limitet e kohës. Ja, jo, unë mund ta artikuloj një ide dhe një qendrim që para 2 vjeç fiks para 2 vjeç bashkë me Kulluri kemi marrë një qendrim, një dalje publike me një deklaratë për mediat që e vetëm ja zgjidhe për Partinë Demokratike që të unifikohet është për një proces gjithë përfshirës në rregull, i cili i jep mundësinë palëve të debatojnë dhe të verifikojnë se cilën e kanë mbështetjen e tyre në mjedisin e demokratëve. Kjo ka qenë vetëm rrugë, pra nuk ka rrugë tjetër, nuk është se mund gjendet një rrugë. Pra nëse bashkohen, ky është principi për cilin foli Kulluri pak më përpara. Pra duhet të ketë një proces i cili kuptohet i jep besim atij bashkimit, se bashkohesh njerëz thjesht lart nuk është se krijon besim dhe lidhje poshtë. Dhe unë mendoj që mund gjendet në emra, sepse mund gjendet në emra si zgjidhje artificiale edhe nga jashtë.
po mund gjinde në emra, nga mërë nash pak e vështirë, sepse ato njerëzit aty pak a shumë që janë në popullat drejtuese e kanë humbë përgjithsisht besimin, për një arsye e kanë humbë besimin, sepse nuk kanë qenë konsekuent me këto parime që sot do i thonë popullit që ne do dalim dhe do i mbrojmë nesër. Pra, gjithja një figurë nga jashtë zgjidhje artificiale, po që vlen në këtë rast, sepse duke pas parasysh që qëllimi final i gjithë opozitës është të bashkohemi sipas këtyre principeve dhe të përballemi me pushtetin, kjo është vetëm një rrugë. Nëse këta nuk duan që ta bëjnë këtë bashkim dhe fillojnë akuzojnë njëri tjetrin, të gjithë palët kuptohet, po u futën përçarë në këtë zgjedhje, i kanë shërbyer me vetdi ose pa vetdi e Tiranës. Frika që këto kanë për një proces përbashkët, për shembull, mendoj që Kulluri ka frikë të futet në një proces përbashkët dhe debatoj. Dhe të ja pikpamjet e veta në atë mjedis. Dhe t'jesh i bindur që e pranon nesër, pikërisht atë përqindje të votave dhe atë mbështetje që merr nga demokratët. Por mos japësh mundësi debati, mos japësh mundësi të votohet, mos japësh mundësinë e proceset. Shumë demokratëve me qindra mijëra demokratë në Shqipëri, kjo nuk është normale dhe atëherë do më lejoni direkt pas jush dhe i keni hyrë në hak faktikisht zotit Sajmir Korreshi. Po më shkruan në këto momente, a mund të hyjë në këtë bashkëbisedim, por nuk e di, ma mundëson do të regjia me për një komunikim me zotin Kulluri? A mundet, faleminderit regjia, presim që të hyjë në bashkëbisedim edhe zoti Korreshi, kështu që sa më shumë t'jemi, aq më mirë është, sepse ndajmë edhe mendimet e opinionet me njëri tjetrin. Dhe e ka pikërisht me ju, zoti Korreshi, dhe ja u thot tani, zoti Korreshi. Sa i mirë si e mo. Në vje keq tani e pash mesajin tuaj, sepse e kam të vështirë të kontrolloj edhe telefonin edhe të ndjek bisedën në të njëtën kohë. Atëherë, çfarë do të... A një për i kësirin i temë që sot e shqinë dushi nuk kemi talë në prodhjo bujësore, e kemi pushim sot nga bizekje. Përse për e të vini i temë që, o brëze, po ti si shë bëne 4 vetë ti si shë masi palë dhe 4 vetë majtë. Bra, s'kam tënë që jam. Jo, e dyta, beson ti se do 104.000 vota, po të flasë për lushin të pak, a beson se do 3.000 kusur vota që borën me 4 shqiptar i ga marrë lushin bashkë, lushin pak. Dhe gjohë, Sajmir, në qohë se më pyet për gara elektorale konkrete, unë baj bërisi për garat që kam bërë vetë dhe garat që mendoj se do bërë vetë. Absolutisht për vetë, o përthe mendimi ta, se ti, se bashkimi shok, ta vo lirë, që që nuk ka lirë. Për ti di shumë, shumë. Jo, për du një sekund. Nuk e interpretoj si ajo që po them, Sajmir, ajo që po them unë, është që elektorati sot është ndarë në këto tre palë, dhe besoj këtu bje dakord gjithë pjesa racionale e analizëve. Në qoftë se nuk zgjidhet një rrugë që të bashkohen të tre palët, ku më tek anjozi është e treta që nuk do modelin e përgjithshëm të opozitës, nuk ka një zgjidhje, këtë po them. Kështu që të gjitha lëvizjet mekanike, sa ndaj këtë, më kupton edhe njëherë, se kam sulm mas polemik. Jo, nuk e di. Unë kam ndetur edhe 6 vjet me një telefon dorë, kam bërë luftë. Ju jeni ai qytetar dhe unë ndaj e bëra pjesë të bisedës zoti Korreshi, sepse e di që bëj asnjë betejë, këtë gjë kam bërë me Ramën edhe ku shumë tjerë. Do të ketë një debat konstruktiv, po. Patjetër. Absolutisht. Ajo që them unë, dhe besoj që ti je dakord, është që bashkimet mekanike nuk sjellin gjë. Pra, po themi gjë. Ta themi qartë. Nëse mua Lulzim Basha nuk do mnjite për kundërshtarin e tij të ashpër, dhe ti e di shumë mirë. Po. Unë nuk do të kisha pranuar ftesën, po ai më ka ftuar për këtë që jam. Dhe fut jam kthyer në partinë time. Një. E dyta, lutem. Nëse nuk do kishim biseduar për listat e hapura, për çështën e pronës, ti e di që unë i kam thënë në kuvendet e partisë topun, i kam artikuluar çështën e familjes, që ne bëjmë dakord si djast. Nuk ka rëndësi konservator, pa konservator, se targa nuk ka rëndësi. Nuk do isha kthyer dhe nuk do e prisha Terezin time në media për një gjë që është thjesht një karrige ku, e diti, në pjesën që është më e vogla sot, në asë nuk fiton gjë, bide sa dhe shara me libër shpije nga militantët e Salibrishës, që nuk është edhe një krajësi e madhe. Se ja më të kishtë të lullit. Se aqë kuptojnë, ti ke provuar në kur i zvetë, bide, se di shumë mirë. Ja më të kishtë të lullit. Po unë i kam provu nga dy palët, se në fakt e njëta palë kanë qënë, se në fakt kanë qënë njëta palë. Ne e di shumë mirë që kjo parti ka funksionuar keq nga vitin 2017 mbrapa. Ato gjemi zirë funksionoj mirë. Unë besoj që, përveç kushtit të non gratës, si është një kusht madhor i dashur Sajmir, dhe këtë nuk ka forcë asnjëri ta çbëj, sepse ne e dimë shumë mirë sa delikate është çështja, dhe ti ke qenë nga ata që e ke votuar rezolutën dhe me drejtë, unë edhe unë po tisha, në 18 dhjetor nuk do të dilja kundër SBA-ve, sepse është marrëdhënie e popullit shqiptar me amerikanët, nuk është çështje e Lulzim Bashë, Sali Berisha, Sajmir dhe Kulluri. Kjo është problem. Pra, të lutem ta mbaroj. Pra, unë flas për këtë lloj koherencë politike.
Nuk flas për sepse retorik do bëjmë. Tu janë bërë sulme, tu janë rrarë njerëz 28 maj, do janë kthyer prapë parti. Por Sali Berisha, duke ftuar ishte me lusë e partisë, bëri një akt të fortë politik 2005, se veti përzuri dhe veti ftoi dhe kishte një kuptim bashkimi. Kurse sot mua më duket se çdo bashkim mekanik edhe joni më me Sali Berishën, do ishte gabim dhe unë do votoj gjithë ditën kundër, sepse nuk do ishte parimor. Këtë po dua të them. Besoj kam qenë i qartë gjithë këto vite. Jo, unë do të pështem disa gjëra. Tani, në qovë se gjojë pësjene dhe me drejtë... Tani, që të bijem dakord, kjo është orari i Zotit Koreshi, do të zhvillojmë bisedën të gjithë bashkë, apo... Po gjithë, po dhe tjetër, për që ne gjithë demokratë. Në regu, në regu. Tre të sopë se të pëtës, i pësjeni ka që të bërë, unë jam i besin, mini sot, është... Atë zgjidhim bashkë. Kështu që jemi limit përvajsur të treja copëza që pa atë vit. Okej. Tani për t'i dhënë të drejtë, dihet sot që në rast un kam jam i tezës, edhe kam qenë vazhdoi tim i tezës që shkaku ishte sa li bëshë të zgjidhim bashkë. Këtë kanë të gjithë demokratët gjeni prishë kësaj gjës. Tani a bëhen demokratët ky bashkim mekanik që thua ti është vërtet sepse sidomos si njëra paritet tjetër, nuk do të jetë maksimalizim dhe kjo është mbyllur, nuk diskutohet fare. Si njëra paritet tjetra, po të kandidoj, do marri natet dhe kusuret e palës tjetër që tashmë kanë kaluar një stat tjetër me një tjetër që. Po të hynim në zgjedhje, si thot Ipseni, unë jam dakord që gjëja më e mirë është hyrje në zgjedhje, edhe me dy vota, por jepi den tënd dhe platformën tënde. Sot nuk ka diskutim që fiton Sali Berisha dhe për këtë Lulzim Basha nuk futet në zgjedhje. Ku fiton? Ta provojmë. Me Edi Ramën? Jo, jo. Sali Berisha me Lulzim Basha brenda partisë për të bërë gjithë patona një proces gjithë përfshirë. Po ne na duhet fitor zgjedhje më sa mirë. Kjo është problemi. Po pikërisht pra, ja ta marrë ide dhe kuptoj ide, po të shkojmë se thotë pse nuk ka kund nuk ka lojë. Është të lozim me 11 me dy lojtarë të mendë katë kuq. Kështu që fiton Serbisht. Duhet me zgjetur zgjidhja. A bëhet një figurë tjetër përbashkuese që nuk ka kusuret vetë Sali Berishës dhe Lulzim Bashës? Duhet me gjetë kjo hallë që bën lidh të zinxhir. Sepse dihet kush e ka shumicën, dihet ne kemi thënë kush, pse mendojmë që nuk fitojmë, se nuk ketë sa ofrojmë me mandatin e 3 apo 3 herë që vendisën dhe ky tjetër provoi 3 më tërë. Pra, të dy këto e kemi thënë. A gjim do të një burë, një grë, një zonjë, apo ku diun gjithë tjetër që gjithë demokratët, pavarësisht se nuk e duan, nuk e shohin si kundërshtarët e që vjen. A jeni në gjendje ta gjeni? Po, edhe modaliteti dhe personi janë të rëndësishme. Ja, tani më zgjia pra apo jo? Gazmen Bardhi, Koresh është mes dhe gjitha pakëve. Po jo, te subjektive unë kam thënë se ai shoku im dhe unë këtë do të kërkoj të parë. Po ka një gjë. Gazmen Bardhi ka marrë nga çfarat e të Saliut dhe të Lulit. Kështu që ai është mes dy pështyma, kështu që jemi në një situatë që nuk e gjejmë dot. Edhe i pse ne dikush është më vështirë sot, që edhe ti dhe unë apo një tjetër, po marrim hipotetik kohë, do bëjmë një nuk do ta merrte përsipër në këtë gjendje që është PD, sepse nuk do të marrë kusuret e një humbje, se do të thoshin e humbi Bseni. Dhe kjo është e vështirë për të gjetur një element pastër, korrekt që ta duan gjithë palët, sepse është gjithmonë dyshimi, a do ta votojnë gjithë palët, temë gjithë tjetër. Në partitë politike, gjithmonë kam pasur bryla, nuk është dash, ose konjunkturat vogla, brenda, pa tjetër sepse gjithë se cili do të dilte në kry. Êshtë ka qenë gjithë kohës kjo, edhe në Përdeg, edhe në Qemë. Fakti që këto bashkime mekanike nuk funksionojnë, që thotë Elvin, është ka dhe një gjë, që thotë Kulluri, është ka një problematikë, sepse duket sikur ne po vëmë po i zëmë vendin. Që problemi është kjo. Për shembull, se bëj pyetje, si ndjeshi që po vete PD-ja? Po si shpytime se unë atje kam qenë gjithë kohës e para të 2021-shit, kam qenë kryetar dege. Kam fituar më shumë vota se 2019 me pak votues. Po si më ndjehem, se nuk kam kërku vota, nuk kam marr vota. Pra, ideja është që mund të ndërhyni edhe ju zot Jelezi. Kështu që ja ta mbaroj të mbylla me këtë. Pra, çdo deputet ose çdo që ka qenë kryetar dege, pavarësisht mënyrës perceptimit ose asaj, për kë ka qenë tifoz, të them troç fare kështu, nuk mund të jetë i kompleksuar pse më vete sot të PD-ja. Edhe sa të tjerë s'kan mund të pse po na zën vendin. Jo, mund aty është kompeticion dhe kështu do të jetë. Por sot PD-ja që ket një ngjizje, ajo është e thyrë dhe si ajo e thyra do damat e thyrës do duken gjatë gjithë kohës sepse ka qenë një situatë jo normale për PD, por të gjejmë një mbrojtës për bashkët
që gjen vetëm gjitha palët aty. Kaq është thjeshtë. Sa më fali pse diçka vetëm kisha. Të kisha vetëm një gjë. Ne kemi një smur të madh që është opozita. Mos i smur, është keq, është ka kaq vite në spital. Nga spitali në shtëpi, në ambulancë, prapë spital, te në ambulancë, te në shtëpi. Do themi si do ta shërojmë. Problemi është që nëse ne kemi, po themi, kemi një thyrje të këmbës PD-s, dhe një dore, kjo nuk kurohet me aspirina, do antibiotik dhe do shufër që ta ngjisësh. Tu ka dy çështje që janë themelore, që nuk i kemi mëshuar kot. E para punës, momentin që ti pranon Sali Berisha kryetar partia dhe Nograta, ky është i problem serioz. Është i pakapërcyeshëm nga faktorët e lokal, po duash ti dhe edhe pavarësisht dëshira ime mirë. Se unë për Berisha prapë mendim pozitiv kam thënë për gjithë aktivitetet e tij politik, më shumë pozitiv se negativ. Dhe prapë respektoj se ish kryetar partie. Dhe kjo është fakt se kush bën të kundërtën, bën turp. Se ne kemi pas kryetar partie me fundet lirë, mos ka detyruar njëri ta kem as kryeministër, as kryetar partie. Pastaj të dyshi kur dilën shesh me dy gishta për Sali Berishën, Gramos Pashkon, Ben Imamin, Azem Ajdarin. S'm kanë dhënë një mesor. 16 vjeç kam qenë. Se jam themelues i forumit në Tiranë. Nga Petronini. Por, një sekond. Por, situata e sotshme, të lutem pse. Situata e sotshme e non gratës është problem për te i PD-s, sepse është problem i marrëdhënieve Shqipëri-SBA, sepse ne jemi parti qeverisë, nuk kemi dëgjovini. Po nuk e kanë artikuluar, rithemelimin se ka artikuluar asnjë pakt në kohët e fundit që ka problem. Zoti Berisha do të jetë kryeminist i ardhshëm, apo jo? Ka problem. Kur zoti Bardhi dhe Gjek Markaj bëjnë sikur ky në fakt nuk ekziston, kjo tregon që un kam arritur në përfundim që kërkoj një vend pune me që Sali Berisha ka më shumë vota se Lul Basha. Pra nuk kemi një bashkim mekanik me atë që ka ndodhur. Çfarë do për ty te Lul, mos e rrit me. Jo, po ta kam shpjeguar, unë jam këtu për të arsye. Ta kam shpjeguar, un nuk kam arritur Lul Basha se shumic, se është pakic. E dyta, kam rënë dakord për disa parime. Po, dhe nuk kam hequr dorë. Ata që janë ti për parime, janë më tek se Sali Berisha. Ja, po, ja, gjo, se shiko, logjika është sport i vështirë. Jo, se për mishte tu që janë ti për parime, do më tek se Sali Berisha. Dëgjoj pra, kam thënë një ditë unë që kam thyer që me Lulzim Bashkë do fitojmë zgjedhjet? Ja. Pse kam qenë unë kundërshtar i Lulzim Bashkë? Po s'është niveli i sekond. Do ishte ball. Më le ta mbaroj. Pse kam qenë kundërshtar i Lulzim Bashkë? Se kam thënë nuk fiton zgjedhjet kështu. Dhe po këta që thoshin dhe mbledhje kryesie ka thënë unë doktori, po këta më nxirrni syt me Lulzim Bashkë. Dhe ti e di shumë mirë se ti je nga të paktën që na ke pritur me ditë haçin Lulzim. Na ke dhënë kafe. Kurse këta vjedhin vota. Po këta që vjedhin vota në partitë e 2020 do të tregojnë mua morale? Këta më, e ke seriozisht, dhe ne të dy e dim shumë mirë që kjo është hipokrizi e madhe. E dyta, kemi rënë dakord që duhet kemi një reformë zgjedhore dhe kushtetuese. Pse nuk shprehni? Do doja ta pyesja pikërisht. Pse nuk shprehet Oert Bylyk Bashë për listat e hapura? Pse ka njerëz që kanë frikë nga vota në këtë parti? Unë nuk kam frikë nga vota. E diskutuam pak më parë. Zoti Koreshi, do doja një opinion nga ju. Listat e hapura. Po jo të shkoni zëvendësa Sali Berishës pa kërkuar listat e hapura. Pash të shuar që se nuk gratës, se kam e të shuar. Gjem dhe opinionin e Zotit Koreshi, pikërisht për listat e... E ka zotit lezi njërë se e lartë shumë pak si usaj? Jo, unë disha, të që Zotit Koreshi u shprej që për rastin e Zotit Gazmend Bardhi, janë sepse është bërë një aktor parlament, përse që është në elektorat, po në parlament e kam shok. Zotit Koreshi vetë vjen nga një mështetje politike lokale atje dhe është një deputet që ka një lidhje drejt për drejt, kuptohet, besoj me zonën sepse kam pasur se ka pasur edhe rezultat. Fakti që u morën, domthonë krau i Zotit Basha me mbështetjen e Zotit Koreshi, mori një numër konsiderueshëm votash, ka qenë edhe influencë e Zotit Koreshi. Po Zoti Koreshi si deputet duhet të jetë shumë i kujdesshëm në involvimin ti mund ta mbash shogaz me partin, por në involvimet politike, sepse Zoti Bardhi është fajtori numër një për një krimin e një situatë pa precedent PD, mes dy kuvende 1-18. Besoj unë, jo vetëm duke mosu tregu tolerant, por edhe duke manipulu kuvendin e 18 vjetorit. Po, dhe kjo ka qenë gjarë shumë e rëndë. Ka qenë manipulu edhe për para, nuk është se e bëri Gazmend Bardhi i pari, sepse janë manipulu edhe në vjetor të 2018. Po këto janë gjarje të rënda. Dhe një njeri nuk mund të jetë kryet një partie, por nuk është një njeri qendrestar me shtyllë furnizore dhe konsekuent për të mbrojtur këto rregulla, sepse po pra zoti Elezi, zoti Koreshi. Ti zoti Bardhi, unë e thash pak vetë për humor, mos më marr për keq, do Koreshi kish parë. Jo, më e thash pak me humor, por unë jam për momentin në një zgjidhje që duhet një figurë jashtme për bashkuesin, sepse brenda janë bërë natë
farfeje pike 5 me njëri tjetrin, që është shumë e vështirë që figurat jetë përbashkuese. Dhe një figurë e cila i garanton ca rregulla bazik për cilat ne do mund të tim dak. Po nuk kam dakord për këto rregullat bazik gjithë. Për shembull, në rastin që unë po shkova u votova, do numërohen votat. E ditë që rithemelimin në kuvendin e zgjedhjes qytetit kombëtar e ka zgjedhur qytetin kombëtar pa vota. Unë ankohesha për bashkë që i numëron shtremt, i numëron shtremt votat. Doli Berisha dhe i thot Albana Vukshit mos i numëro parë. Po pse? Kush e mësoi Bashën? Ha? Po Berisha mund ta ketë mësuar edhe Bashën, po do të thotë kapitë. Po sa mirë, po toja gazet të punë, mos e thuaj pse. Jo më jas, por unë kam thënë gjithmonë se bati vjen. Shikoj do të themi gjë. Por ta kundërshtoj. Po që e patë vëmendshme. Ose do po të them vërtetat që di unë. Ti nuk ka lushje për manipulime. Ke fyrë ti ju dalësh ja u manipulosh votat aty ju demokratëve atje? Absolutisht dhe të gjithë rrethemelimit absolutisht nuk ka ndodhur asnjë. Po pra lidhet gjithmonë me një proces që mund ndodh lushje, lidhet procesin që ndodh shkallë kombëtare dhe e shes se sa keq jemi ne para syve. Shiko, e di si kam thënë pse propozimi im pak të ka qenë gjithkohës që për këshillin kombëtar delegatët zgjidhen në qytet. Në jepi kuotat si pas numrit. Nëse përbërët me statur. Se din ati fitojnë gjitha Tirana, se ati, në ati nuk është rëndësishme kush voton, është rëndësishme kush numron. Kështu që vërën qytet... Po, pra dakord, kështu që vërën qytet, sa kuota kam, kam 3 apo 4 në bazë numrit, a antarësisa, deputet legut, a kudion qarkut, a gjinjë zgjidhje, edhe ato 3-4 veta që ne duhet këti zgjedhim lushtin e skapse ne zgjedhim nga Lezhë, nga Korçë, nga Kuksi, që realisht për pa heqë, jo për problematikë kështu lokale, da, por ide që nuk i njeh ai këshilltarët e mi më burr. Nuk i njeh ai këshilltarët e mi. E para, e dyta, për të Gazbarrin. Po të them që në kuvendin e 18-torit, unë e di si isha dhe kam thënë gjithmonë publikisht, po të isha Sali Berisha do vjetë të rrifë e lëzim bashkë dhe 18-30, ty të thoshe do dhe një dajak tjetër javës tjetër, pra një ndeshje të këthimit, dhe kështë shkru si zotëri direkt mas datës 18, kështë shkru dhe se lje dhe ishte vitur gjitha e që ndodhë të janarë. Se fiton vota e tjetra. Por e shakë ka shumë me këtë po me qëllim të për ta përqafu dhe të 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 Them një gjë tjetër, me respekt më të madh për gjithë procesin, di disa vërteta. E para një, kundërshtari kryesor për atë vendim që ka marrë kundër Sali Berisha ka qenë Gazmend Bardhi, raport me, pavarësisht se ka mbrojt me qorrazje të vendimin e Lulbashit, por ka qenë ai parë që ka thënë për 6 muaj të tiki partia. E dyta, në datën 18 kam bledh 168 firma e kam qurru nga Gazmend Bardhi për atë kuvend, dhe njerëzit i kam pasë atje, dhe këtë të theme bini që s'ka pas asë një lojë falsifikimi dhe kur flas për lushin, pra një pjesëmarrë, që vërë ka të qërë. Tani, vetëm një sekund. Zoti Kulluri, Zoti Elezi, me thënë të drejtën, në këtë pikë të bisedës po më vjen keq për veten sepse kam përgatitur pyetje pa fund dhe regjia nuk më lejon sepse s'kemi më kohë që t'ju a bëj të gjitha pyetjet, por një pyetje të fundit për Zotin Korreshi do ta bëj patjetër, le të penalizohem nga kryeredaktori i emisionit. Atëherë, Josefina Topalli në fillim të mbledhjes së Këshillit Kombëtar deklaroi se, po citoj: "Unë nuk kam ndryshuar asgjë nga ato që kam thënë për Lulzim Bashën dhe përsëris të njëjtën gjë për çdo model të Lulzim Bashës." Kujt i drejtohet ky deklarim? Po Berishës nuk ka dubë. Ja, po, doktori është demokratik shumë. Kjo është për ata që kanë vesh me i fjalë, ata që ishin prezent, por unë gjova dhe një deklarat tjetër që i kishin, na kishin bajt vullën, ku di unë, i kishin bajt vullën, i kishin din të ankuar dhe që i kishin bajt vullën, do të thoshe që po ashtu tym të partia Josefinës, po që, të kjo pjesë. Dhe që nuk mund flasin gjitha që kriju partim vete, për halët e PD-s. Zonja Topalli, nuk e ka përkëlluar... Kjo është akuzë, kjo është... Tani, ku bëjë interesantë biseda, si do të ambyllim këtë biseda? Ata s'ka bëjë partit e veta, tani përkëlluar logarit e PD-s. Dale, lajshke, bëjë partit. Bashkoj që vota me PD-n apo kundër PD-s. Po ka të dorejshë, pra... A, pra do në prapë armiku, se është akumë e lullit. Ose e ka trova kështë të punë. Se di gjeti që unë si kam thëmë në një dhe kam të bjë thëmë të sot. Se bëjmë shaka për të zonë. Ok, ok. Kush ka dhe vota në 2021, ka dalë, ka mbledhë vota në partit dhe kundër PD-s,
ta pyesin një veten dhe jo pse vajte me PDS që ke punuar dy vjet siçi po bëhet. Tani duhet ta mbyllim. Kush e kishte gabim? E kishin këta që nuk dëgjonin, që drejtonin partinë apo këta që nuk dëgjoheshin? A të dyre ka gjithë kanë. A pra pra. Po ka një gjë. Dy panët e kanë, se s'ka ndonjë tolerancë zero. Ishte kolega im e grupi im. Atëherë dje ka thënë gjë shumë të rëndë. Ne nuk kemi dele, i ka thënë Plamurnokës dhe Palokës, që ta njoftonin në moment të fundit për këtë bashkim me Gazbardin dhe Agron Qekmarkën. Dhe kjo është e vërtetë. Desa të janë travë. Si janë travë? Gënjenë Ndira Bushati. Po e nisët keq bashkimin, e nisët me sherr brenda. Po më gjon mua tani. Ja të them dhe një fragment shumë çat gjë. Lutem, po. Po të hilesh në vot siç kërkuan në që bashkimi do bëhesh dhe kjo ishte vendosur. Mënyra ishte kjo, artificiale për ta bërë një bashkim ta që me gënim. Po të hilesh në vot, të kandidonim ne deputetë mes njëri tjetrit siç ishte ideja, nuk shkojmë valla se do zimi akoma ne. U gjet një formula uno atje, edhe randa ku gjithë gritet dorë, gjithë natë tani pati të kontestime plot, po për kontestime do të flasim në një bisedë tjetër. Ata që thonë pshëri që gjithë struktura. Po fakti që pati kontestime tregon që funksionon në demokracia e brendshme në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Ju falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit zoti Elezi, faleminderit zoti Korreshi, faleminderit zoti Kulluri. Shpresoj të ju kem shumë shpejt sërish në studio, do të kalojmë publicitet. Unë do të kem tani në një lidhje direkte një ish fitues të këtij formati, bëhet fjalë për Arbër Zekën, i cili do të na tregojë se si ishte banorët aty brenda, se kush për të është një personazh vërtet interesant dhe kush mund të jetë fituesi i këtij edicioni. Përshëndetje Arbër, mirë se vjen në Breaking. Përshëndetje, fillimisht duhet ju falenderoj që më dhatë mundësim për më njoftu më shumë për vetitë e magnezit, vitamin C, se gjitha këto gjatë blokut marketingu, shtu që ke diçka e mirë për mu. Dhe faleminderit për mundësin që të flasim bashkarisht për Bigon. Atëherë, këshe si lojtarin më interesant brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri? Të pak të nderi në këtë pik të lojës. Interesant. Paka shumë janë gjithse cili i veçantë mënyrën në formën në vetë, por që në atë që pata më shumë të shpresa dhe dëshirë që ta ndjek ndoshta me intensitet më të shtum, nuk është brenda shtëpisë për arsye personale. E kam fjalën për Liamin. Për mua e kum pasi një nga pretendentët që kishme ndryshu dinamike dhe kishme jep minimalisht bushëshja sa shtëpie e maksimalisht shumë dinamika dhe gogja lojt mirë. Si ke parë hyrjet e reja, le të flasim momentalisht për Jetmirin. Në fillim u duk se ishte një fans i Romeos, madje i dha një informacion nga jashtë duke i thënë që tashmë më thrasin Jetmir veshaj, por pam që babo, situata nuk është aq e paqtë dhe marrëdhënia e tyre nuk është forte e mirë, apo jo? Paj, po besoj që pritshmërit që nuk kemi, që gjithë pa diskutim, besoj që nuk kam pritshmëri për Jetmirin, për deri sa është rështu krahas një lojtari që është ndoshta një nga pretendentet e këti edicioni, kështu që maksimalisht që amoj me pas pritshmëri për ti është me qenë ne i themi asistent, ose ju i thoni Zari Romeos, ka shmundet, për deri sa është pozicionu, vetë vetën e ka pozicionu të tilë. Fillimisht, pra ditën e parë, por më pas ne kemi patur që kanë patur përplasje të forta me njëri tjetrin. Tani pra situata nuk është miqësore, le të themi. Absolutisht që jo, por fillimisht ai ka shumë parçatësi me veten, pasi që jetojmë në kohën e rrjeteve digjitale, ku gjithçka, çdo deklaratë jonë harruhet dhe delen pa, ai ka qenë goxha kontradiktor në mbi ata që ka thonë për formatin fillimisht, për mediumin që transmeton këtë format, dhe çdo gjë që bën ai, çdo veprim që bën tani duket ose i sajuar ose i shtirur, por nuk është i vërtetë, nuk mund me pas vërtetësi mbi të. Por derisa ka deklaruar që nuk ka më qenë kur pjesë e një formati të tillë me një produksion që gjithçka sajon, edhe se bën skema për me ndërtu lojën,
Unë mora vesh dhe mora gjitha informatat e detajume që për njëti produksion është, kështu që tani bën në pikpytje ka ndryshu për produksioni, apo ka ndryshu personaliteti i Jetmirit. Unë po besoj në këtë rast, ai është mësuar ndryshu. Gjithsesi, njerëzit kanë të drejtë edhe të ndryshojnë mendje, edhe të reflektojnë dhe të reagojnë dhe të kuptojnë që ndoshta kanë gabuar në mënyrën se si janë shprehur, se si kanë perceptuar gjërat. Kryeministri Britha në Sushilli, me si rashën nga thanjët e tjena, një nga më të spikaturat është të vetëm budalejnë të nuk ndrojnë me ndimë edhe qëndrenë. Unë po besoj që është e mirë kjo, po vetëm le deklarohet, dhe më thonë, që kum gabu dhe njerë që gabojnë, kërkojnë falje, është po në regullë. Për te i kësaj, nuk e shënë, pesho si një loj profesori... Fakti që është brënda ati formati, është një loj ndjese, ndonëse e partikuluar, kështu që... Ndështë, po mund të themi, mund të themi diçka tilë, mund të artikuluar. Kështu, po për te i kësaj, pesho si u fut aty me ju tregu banorve që unë e një mirë loje. Nuk i nevoj me tregon historia. Dhe me thonë, ti e fitu si Big Brotherit, fillo luaj, mos jep shumë ligjërata, pelum profesorin, fillimisht jeni si njëri nga kushën ban mend, e dini Peaky Blinders, a vëdhenë është ajo stili, dhe gestikulacionit e ti të regojnë që do me demonstru shumë si një si mirë, ose të e me kushtimisht ajo profesori La Casa de Papel, po skemat nuk pidalin. Fillimisht ju afru Romeos dhe informata që duhet, që realisht nuk është e drejtë, pasi që të pofutër si banor me informatat të bëllshme, edhe mund është tjetrin ose me ngatru, ose me fuqizu, po në këtë rast, Romeo me gjaftësin që e karakterizohë, nuk është të e mori shumë për bazë, nuk u egzaltu për informatës që i dha Jetmiri, kështu që hapi partë dështoj. Jul Deda nuk për konsiderën asë litarë të fuqishëm, së fortë, por që të i pa gjitha këto rëthana, që ta situata vendosi që të sulmoj dytë, të i bëj bashkë, ose të dalë kundraj të dyve që të pozicionohet si njeri nga kandët e trekanqit Bermudës. Për mu, interesant futja jetë mirët, po unë e kumë palojë ndryshe, kërë është fut Liami, kumë mendu që do tjetë një binëm midis Liamit edhe jetë mirët, me pasë si ata po reagojnë edhe... Po letë shpresojmë që problemet personale të Liamit të zgjidhen shpejt edhe të këtë më të famshme. Do ishte shumë interesante të marë parasysh faktin që këta gjashtë të gëzojnë një fëmijë vjetë, nëse mund quaj jetë mirë i ka disa nga ishë banorët që kanë defilu në Big Brother, disa fitus që mrapa i rinë gjithë kohës dhe komentojnë bitë. Kështë e si favorit për fitore në këtë edicion, të pak të nderi në këtë pikë? Unë, qëre, unë e goca të isha paparësish kemi, kushtimisht për temi, është një doze vogël, një mungese vogël edukate ose fjallorit të maturuar, por që për te i kësaj, femna të isha gogjat fushishme, i njësa është një nga banoret pretendente, është ojë ldedën pa diskutim, që cia tina është e frikshme, është mire e studion veprimit e gjithse cilit banorat i mrena, është Romeo pa diskutim, për hirt faktit që gëzon fansat i ka copy-paste, fansat që i ka pas Donaldi, por që dukshëm është më izbet dhe më i vubek se Donaldi, përsoj përket lojës e si lojtarë, Donaldi ka qenë të djesat krej tjetër, kun pas pritëshmëri shumë të mda nga Romeo, por që në esencë nuk për del të jetë i tilë, por që e bukra është që është binjaku ti dhe e ka kopju, në Excel e ka marrë... Meritonin si eshe? Meritonin e kom një nga mishtë më të mirë, Meritonin është, në qofë se kushtimisht do ishte i vetë Meritonin, a që një unë do ishte më ekspresiv, ndoshta më shpërthysë, por që unë këmë thonë loja në dyshe edhe në lidhje, në qefë më rënda biguët... Si e parashikon lidhjen me Ilnisën? Si do të shkoj jashtë? Duke njohur Meritonin edhe me që deklarove që e këtë mikë? Kjo pytje është për zonjen Meri, asë nuk e parashikoj, asë nuk du me parashiku, shtu që nuk mund t'ja përgjigje në këtë pytje. Flasë duke njohur mirë natyrën e Meritonit, sepse rënda ndonë ndryshe... E një jashtë zakonisht mirë, po edhe nëse di përgjigjen, nuk përgjigjen, pasi që nuk mundem, se munda me dalë shumë keshë, nuk jem Jetmiri, Jetmiri bën prognoza dhe nëzirë dhe në konkludime, nuk arrim, basë se do përshtatëm te i masë, që të dytë janë prend, mund përshtatën, mund përputhen, për distanca bënd vetën, njerë jetën në Kosovë tjetër në Shqipëri, kështu që në kuadrë të kësaj nuk gudzoj me... Më ullëshu në deklaratën që se do jetë dishka që do s'gjasu se jo, po pak rëndësi ka kjo, si qiftën pëlqejnë, Elnisa me tek zveçantë, ndoshta po penalizohet pak më shumë se Meritonin, se mundohet që tjetë shumë e kujdeshme dhe nuk po përfshihet shumë loj, si në fillimet e para, por që si qiftë janë i lezeqëm, janë qiftë simpatikë dhe
pse jo që të dy minimalisht ishon në gjysmë finale, maksimalisht në njërin nga ta dhe fitues. Edhe një pyetje të fundit në lidhje me çiftin Heidi Romeo. Pam një sken mjaft delikate? Jo, delikat. Delikate nuk e kësha që ujtë, është ngre pen më së put, ajo thanja që e kemi ne, e të rrishë penin e më së put, për dun t'jenë bashkë, por Romeo dhe edhe Heidi dhe Romeo kë disi kanë fillu me besu që janë akter kështë lojës, edhe nga njëherë është ajo se mos lidhja në qift në penalizon, edhe kjo është ajo ai bëshlëku, ai hendeku që nuk pilen me forcu shumë, arsyet që ishin djejë si nga Ana Romeo, si nga Heidi ishin për mësë me thënë super banale, ishin makabre, ishin të frikshme, të të nashme dhe të mashtu për të faktorizuar, janë skena që bëhen thjesht për të faktorizuar, arbër, si me ndonë? Ishin pretekse të dopta, ishin pretekse që lëmë për dëshiru shumë. Po prajimin e kapën, aman? Pa i që kërë puna e prajimit me kapë, ati dyku shka me kapë, përdem, po, për që ka është ideja me kapë prajimin këtë. Në e vëndin ti mundësht dhe mundësht, po presë pjetë mirit, ko më shvesh nudo, nuk di sa e dine ju, e keni këtë informat. A i ka deklaru që në sytë opinionit publik në zëfutën Big Brother, ko më shvesh nudo, a i momenti që shveshët nudo, nuk ka me kapë një prajim, ka me kapë tri. Ta ja usigurëj, une. Që ose arrin me mbajt tjallën si një vlonjat që është, dhe unë e di ma të sa di edhe këmë ledzu histori gozha mirë, e di që vlonjat e mbajnë tjallën dhe jënë tirën për këtë pjesën, që në pres një zhveshje nudo dhe një defilim në shtëpi prej jetë mirë. Imaginoni si që sa prajmë ati ka pa i në vazhdimësia, për guftanë, është i paparashiku shumaj. Atër, në betet vetëm që të shojmë se qëfar do të ndodhë brënda shtëpi, sepse ka gjithmonë kuriositet. Ne kemi parë që shikueshmëria është e jashtëzakonshme dhe dita ditës edhe dinamikat ndryshojnë e bëjnë më interesante, personajet përfshihen më shumë në lojë. Unë mundohem gjithmonë të jem racional dhe mos të relativizoj situatat. Bigu, që ka një javë që ka fillu kjo Big Brother me marë vetën, si rezultati shumë arsyeve, njëra nga to ishte edicioni kalium që i theu të gjitha rekordet dhe pritshmërit ishin shumë vogla për këtë edicion. E dyta, ndikim shumë të madh ka pasë dhe edicioni dytë i VIP Big Brother Kosova, që ka qenë një spektakl i lojit vetë. Kështu që nga të dy anët kishte një konkurencë e jashtëzakonshme, edhe normalisht që këtë edicion, unë besoj që tani mundet me pas pritshmëri dhe më të ndase se në fillim, pas ishë në fillim, kur bën një ekip, një klub me yje, me gjitha yjet, atër nuk fiton asë zhë, pas i që kjo është e vërtetume. Real Madridi në vitin 2008, ekipi më i trofeshëm në bot, i mledhi gjitha yjet dhe s'fitoj asë një shmim. Po dhe soj tash njerës kanë fillu paka shumë më mishnua dhe me përshafu se cilin banon, shu që nga tash e tutje, besej që kjo edicion ja vlenë më shiku maksimalisht. Të falenderoj shumë për bisedën, Arbër. Falenderimi ju takon juve për mundësinë dhe ju përgëzoj gjithat mirat një ditë mbarë. Ditë mbarë edhe për ty, ndërkohë që në këto momente do të shkojmë në një lidhje me Alketa Shabon, gazetaren ton të Kronikës, për të na dhënë disa detaje rreth ngjarjes së fundit që ka shkaktuar jo pak reagime në opinionin publik. Ka ndodhur një zënk ndërmjet Elias Aris dhe Prince Lekës, me sa duket kjo zënë ka përfunduar me konfrontim fizik, të lutem më jep detajet çfar ka ndodhur dhe pse kanë denoncuar njëri tjetrin për dhunë. Atëre Fiori të përshëndes, për ta marrë nga fillimi Prince Leka ka shkuar dhe në sotën për ta kuar vajzën e ti 30-vjeçare e cila jeton me të ëmën Elia Zaharia, e pikërish ka qënë pra takimin o borin mbretërora, aty ku Prince Leka dyshohet së shdurnuar fizikisht nga ish bëshortja e ti dhe nga ish vjeri Gjergj Leka, duke qënë se qifti është divërcuar pa komën parë si gjithjet dhe në sotën e ka patur po thimin një debat me styre, më pas një konflikt që ka degratuar në konfrontim pra në përplasje fizike. Zaharia dyshohet pra, Elia Zaharia dyshohet se ka dhunuar fizik ishtë bashkëshortin e saj Prince Leka, ku ka ndërryr dhe vjeri, pra Gjergj Zaharia, i cili ka dhunuar fizikisht Prince Leka në sytë vajzës 3-vjeçare, kanë qënë disa ofendime, fillimisht bëra këto kundrejt Prince Leka, që më pas shiri ka degratuar në përplasje pra fizike. Nga informacion që ne kemi Fiori, Prince Leka është drejtuar fillimisht në spitalin Nën Tereza për të marë trajtim mjekësore, më pas ka bërë një denoncim në komisaratin nr. 6, ndërkohë që është zbardhur pjesërisht atë dëshmia e tij e dhënë pra në komisariatin nr. 6 sa i përket të kësaj ngjarje, pra që siç e thotë ti është ngjarja më e fundit që shënuar vetëm pak më parë. Prince Leka është prihur se
Prince Leka? Për aq kohë sa ne kemi informacion që Prince Leka ka qenë pra ka shkuar drejtsa e Nën Tereza për të marrë trajtim mjekësor, dyshohet se ka pra ka lëndime të marakton nga dhuna fizike që dyshohet deri më tani pasi asgjë nuk është po themi zyrtare për momentin nga ana e policisë nëse ka patur vërtet një dhunë fizike të ushtruar ndaj tij nga zoti Gjergj Zaharia dhe nga vajza e tij Elia Zaharia. Ai ka deklaruar pra në komisariatin numër 6 se fillimisht është takuar me shefin e administratës së oborrit mbretëror me shtetasin Syl Mulosmana, i thotë se ne kanë pyetur në lidhje me një dollap të boshatisur në kundërshtim me marrëveshjen, thotë zoti Leka. Më pas kësaj ai i ka kërkuar pikërisht pra zotit Syl Mulosmana ishta shoqëroi atë deri pra në dhomën ku ndodhet vajza 3 vjeçare në mënyrë që ta takonte këtë të fundit. Ai thotë se reagimi, ai thotë se në këtë moment e pra ka përgjigjur në momentin që ka përgjafuar vajzën e tij 3 vjeçare, shtetasi Gjergj Zaharia ka filluar pra duke u drejtuar me fjalë fyese kërcënuese në drejtim të tij. Pas këtyre fjalëve ka patur pra i ka thënë pra se ti duhet nderosh rrugën kur të më shikosh mua. Reagimi përpara kësaj thotë Prince Leka ka qenë pra i është drejtuar Gjergj duke i thënë që të mos e ofendoj dhe mos ta kërcënoje sidomos në praninë të vajzës së vogël dhe i ka kërkuar Gjergj Zaharia të largohet nga dhoma në mënyrë që të qëndronte i vetëm pra me vajzën për cilën kishte shkuar ditën e sotme ta takonte. Në këtë moment sipas situata është agravuar pasi shtetasi Gjergj Zaharia i është afruar dhe duke shtyrë duke goditur me shkelma tek këmbët. Reagimi im i parë thotë Prince Leka pas kësaj ka qenë vetëm reagim mbrojtës ndaj Gjergj Zaharia i cili ka vijuar me goditjet pra me dhunën fizike duke i grisur madje edhe xhupin. Si dhe thotë Prince Leka i ka marrë një sem të fortë, një statuj druri me cilin e ka goditur atë. Ka qenë pra kjo dëshmia e Prince Lekës e bërë ditën e sotme në komisariatin e numër 6, që tash ende nuk kemi një njoftim zyrtar nga ana e policisë lidhur me këtë çështje, që tash ky ka ndërhyrë zonja Zaharia në këtë konflikt ndërmjet babait të saj dhe ish bashkëshortit. Atëherë nga informacioni që ne kemi deri më tani, Prince Leka dyshohet se është dënuar edhe nga ish-bashkëshortja dhe nga ish-vjerri, pra kanë qenë të dy, pra ka qenë një përplasje mes Elia Zaharia, Gjergj Zaharias dhe Prince Lekës. Siç e thash, ky i fundit është drejtuar drejt sajën e Tereza për të marrë trajtim mjekësor. Siç dihet, kjo përplasje fizike, po themi apo ky konfrontim vjen pasi Elia Zaharia dhe zoti Prince Leka janë ndarë pak kohë më parë, pra i dhan fund një martese 10 vjeçare, ku siç dihet kanë një vajzë 3 vjeç dhe kjo pra u bë dhe zyrtare më datë 15 janar, ku u konfirmuan këto dyja palët përmes rrjeteve sociale që janë në procedurat e divorcit, pra dhe që ka një ndarje të tyre. Madje Prince Leka ka vijuar një histori tjetër dashurie me fotografen e oborrit mbretëror me Blerta Celibashin, që po ashtu siç dihet, pra është tashmë zyrtare dhe lidhja e tyre. Së thash nuk kemi ende një njoftim zyrtar nga ana e policisë lidhur me këtë çështje, ndërkohë që e theksoj që janë ka qenë pra pikërisht këtë dëshmia e bërë nga Prince Leka ditën sot me në komisariatin numër 6, ndërkohë që do presim edhe një njoftim nga ana e policisë në mënyrë që çerçohet më të jetë më qartë prapë kjo situatë. Të falenderoj shumë për gjitha detajet që ndave me ne. Alket, faleminderit për lidhjen. Dhe me këtë lajm të minutës së fundit ne mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit, por ju vazhdoni që ndroni me Top News. Bashkë do të shihemi sërish nesër në orën 9.